më i ri në ora news. Për çdo të marrë do të jemi së bashku në Tempora ose në Shqip, kohët që jetojmë. Ky është një rikthim im pas një shkëputje mediatike 3 vjeçare për të rikthyer me programet javore. Tashmë në një televizion informativ që ka zënë vend të rëndësishëm edhe në publikun shqiptar. Nuk e di, nuk besoj se ekziston një kohë e përshtatshme për të rikthyer, sepse distanca që krijon njeriu shpeshherë edhe me profesionin që e ka bërë me shumë pasion për rreth 15 vite, është e shëndetshme, është e nevojshme, del nga fluska e një angazhimi i cili shpeshherë na vë përballë rregullave apo mos rregullave, duke na i diktuar edhe nëse ato nuk janë në përputhje me parimet tona. Kështu që ndoshta nuk ekziston një kohë e dur, por vendja ma ekziston. Është kjo hapësirë e lirë, përmbajtjen e së cilës do ta diktoni vetëm ju. Përmbajtje e cila do të vijë nga dëshirat tuaja, pritshmëritë, problemet, shqetësimet. Ne këtu do të tregojmë ngjarje që shënjojnë kohët që ne jetojmë. Njerëz që duan të flasin dhe duan të dëgjohen, sepse sfida e vërtet, le ta themi troç, është të dëgjohemi në kohët që jetojmë. Ashtu siç bëra me daljen nga fluska për të kuptuar në një distancë të nevojshme një realitet përballë një situate mediatike e cila nuk është në kulmin e saj, të njëjtën gjë kanë ftuar edhe stafin, bashkëpunëtorët dhe kolegët të bëjmë ora news me programin Tempora. Të arrijmë tek njerëzit. Të përpiqemi të tregojmë të vërtetën. Do të ketë këtu gjithçka, do të ketë të ftuar, do të ketë histori njerëzore, ndonjëherë do të qeshim, ndonjëherë edhe mund të përfshihemi nga emocionet, mund edhe të tensionohemi. Në fund të fundit, të gjithë të kërkojmë një përkufizim. Ku po jetojmë dhe si. Mirë po, siç e thash, vendi është i duhuri dhe ju si publik meritonit më të mirën, për të bërë të gjithë nderet e domosdoshme. Natyrisht unë ndihem e privilegjuar për besimin që më është dhënë dhe falenderoj për këtë presidentin e Ora News, zotin Yllin Droqi, dhe të gjithë ata që kanë punuar për realizimin e kësaj fëmije që ne kemi pakzuar sot me emrin Tempora. Dhe siç e ka zakon shqiptari, që kur do të presi njerëzit të ftuarit, bëhet sop që të ndihen si në shtëpinë e tyre, me të gjitha kushtet e domosdoshme, edhe ne këtë gjë kemi bërë. Kjo është shtëpia ime, e jona, e juaja. Tempora! Do të jetë shtëpia ku do të takohemi çdo të martë në mbrëmje. Programi i sotëm, kohë protestash, sepse jetojmë në kohë ku ka një ngjizje të fortë dhe një vetëndërgjegjësim mbi atë që është duke ndodhur, raportin e individit me pushtetin, raportin e individit me të drejtat e tij. Për shembull, askush nuk mund ta imagjinonte se do të ishim në janar të vitit 2019 dhe godina e teatrit kombëtar, për shembull, nuk do të ishte shembur akoma. Apo nga ana tjetër se do të vinim deri në një pikë ku banorët e Astirit të ngritur sipas mendimit të tyre për një të drejtë për të kompensuar siç duhet për pronën, pavarësisht një kontestimi nga një pjesë tjetër e cila nuk ndan të njëjtin mendim, do të bllokonin një nga projektet më të debatuar, një lloj skandali qeverisës, një rrugë e shtruar me miliona euro për kilometër. Por nga ana tjetër nuk mund të imagjinonte askush se në janar të 2019-s, protesta studentore e ngjizur në një mënyrë krejt spontane, pa kokë si asnjëherë më parë, do të mund të trondiste në qeveri duke larguar plot 9 anëtar kabinetit të saj, pra praktikisht për ta rrëzuar një qeveri. Ndaj shumë pikpyetje që mund kemi pasur lidhur me fuqinë që kanë shqiptarët për protestuar dhe të ndryshimit, kanë marrë një lloj përgjigje sepse një lloj rezultati edhe e kanë arritur. Meqense Ora News është një televizion informativ dhe ne lajmet fundit do t'i japim një rëndësi gjithmonë për gjatë martave në mbrëmje, faktikisht lajmi më i fundit që ndodh është realisht një protest. Do ta nisim me protestën e Astirit, sepse unë e di që pas pak do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë, atje janë mbledhur sërish banorët, megjithëse temperaturat janë me minus, por me siguri të gjithë keni nevojë edhe një herë të kujtoni se si lindi kjo protestë dhe deri ku arriti. Ne do presim që të na dhunoj ky shtet. Momenti që do të na dhunoj, ne i kemi marrë masat tona me u përgjigj tamam. Kush do të qoftë, ai i administratës shtetit, një rrogtar
që do vit na dhunoj ne, do loj kokën ose do na vrasë ne. Me taksa tona këta njerëz duhen me shem shtëpia tona. Pronën time nuk e le, këtu të më kaloj tanku, nuk e le, e kam krijuar me gjak. Po 3 vite ja përshton shkatrim 100% me vetë tregu. Dhe jam i bindur që dhe historia e maisur politikisht e lodit Unazës, ku një kompani doli me dokumentat falsifikuara, do të zbardhet deri në fund dhe do të provoj pafajësinë totale të ministrit. Në një familje, në një organizat, në një vend, në një komunitet, çfarëdo, njerëzit nuk mbajnë përgjegjësi për gjithçka ndodh. Po mbajnë përgjegjësi për mënyrën se si reagojnë kur gjërat ndodhin. Ishte Sonil Frashëri që kishte realizuar këtë vëzhgim lidhur me mënyrën si nisi dhe ku arriti protesta e Astirit. Në fakt, ku ndodhen tani banorët e Astirit? Do të kemë në një lidhje të drejt për drejt gazetare Nertila Dosti. Kemi hyrë, pothuajse kanë kaluar 2 muaj nga protesta e tyre, ditën e saktë do të na e thotë Nertila, së bashku me momentin që janë duke kaluar banorët aty. Nertil, mirëmbrëma, faleminderit për këtë lidhje. Sonila, ju përshëndes. Në zonën e Astirit, në fakt, temperaturat shënojnë -2 gradë Celsius, por pavarësisht kushteve atmosferike, banorët e Astirit kanë dalë çdo ditë në protestë për të kundërshtuar projektin e Unazës së Re që në fakt parashikon shembjen e banesave të tyre. Sot është dita e 66 e protestës dhe ka marrë një kurs tjetër, sepse një numër i konsiderueshëm banorësh, protestuesish, janë nisur drejt Surelit, pranë shtëpisë kryeministrit Edi Rama me pishtar në duar për të zhvilluar një protestë paqësore, por edhe për të dhënë mesazhin se çfarë ndodh dhe se si prishet rehatia, qetësia dikujt kur i afrohen pranë shtëpisë dhe sidomos kur duan ta shembin atë. Pra aktualisht janë duke marshuar në drejtim të Surelit? Një pjesë e konsiderueshme janë drejt Surelit, me informacionet që ne kemi, ata ndodhen aktualisht atje, do të protestojnë, nuk e di afatin, orën sa do të qëndrojnë atje, ty pyes shkurtimisht? Një kohë të pacaktuar, nuk e dim se sa, sepse s'kemi marrë në një kështu, po rreth gjysore. Pra, një protest simbolike. Megjithatë, një numër tjetër ndodhen këtu, pranë meje, për të bërë këtë lidhje direkte. Unë do doja, Sonila, për t'i pyetur në fakt, sepse gjatë këtyre 2 muajve reagimet nga qeveria kanë qenë shumë të pakta, për mos të thënë që ka pasur një indiferentizëm ndaj gjithë kauzës së tyre për gjatë këtyre 2 muajve. Ju jeni personi që në fakt e keni dhënë një mesazh, keni pasur një reagim, keni qelluar me këpucë ndaj kreut të qeverisë që në fakt përbëri edhe lajm. Cili do të ishte mesazhi juaj në këtë momente për kreun e qeverisë në lidhje me këtë projekt dhe këtë protestë 2 mujore? Atëherë mesazhi im është, sa nuk është vonë të tërhiqet nga ky projekt, ose edhe ne nuk kemi qenë kundër këtij projekti, por banesat tona duhet të shpenzohen 100%. Si biznes, si dhe shtëpi. Ky mesazhi që ata banorë kanë vajtur aty rreth, ma ha mendja mua, kanë vajtur për t'i prishur pak qetësinë kryeministrit, për t'i treguar se ty po të prishin pak qetësinë, po neve kur na prish shtëpinë dhe na flak rrugë të madhe, si i bëhet. Reagimi atia nuk ka reaguar për 66 ditë, mjalë që themi që të reagojë një herë të thotë që çfarë po bëhet me këta banorë. Ndërkohë ju si e keni parë këtë reagim, të pakët nga ana e qeverisë? Reagimi është shumë indiferent, shumë naiv. Jeni ndjerë një farë forme të fyer? Po të fyer, të ofenduar, sepse ne atë qeveri e kemi për ne. Për kë është qeveria aty? Është për ne, apo është për Edi Ramën? Po ta kishin sot përballë Nertila kryeministrin Edi Rama. Pyetje që Sonila bën nga studio, nëse sot do ta kishit përballë kryeministrin. Ta supozojmë se po na ndjek. Çfarë do t'i thoshit? Një mesazh të qartë dhe koncize. Vetëm me fjalë nuk do flisim atë. Si do të flisni? Mënyra siç është sjella ime ne dhe ne do sillemi atë. Ju? Po të njëjtin gjë. Sepse ne po bëjmë 66 ditë këtu as fle njeri, edhe është një gjendje shumë e rënduar, se edhe me të ftohtin e gjithë banorëve, edhe temperaturat shumë të ulta, këtu prap njerëzit dalin protest dhe do dalin deri në minuta dhe në ditë e fundit, sa qeveria o të tërhiqet o të dënë shpërblet 100% banorët e Unazës së Re. E njëjti reagim do të ishte edhe nga ana juaj? Unë kam një reagim ndryshe. Pse e kam ndryshe? Sepse ky projekt është korruptiv.
dhe që në moment që ky projekt është korruptiv, kjo qeveri duhet të tërhiqet urgjentisht. Arsyeja ime pse? Se këtu kryeministri kam dëgjuar që tha me letra falso futen në tendra dhe në shtetet e tjera të botës. Po di që në shtetet e tjera të botës me një letër falso bën burg dhe këtu në Shqipëri ministri është akoma në detyrë se inauguroi punime dje. Drejtori ARSH që është krye hajduti se ai hedh firmën dhe ai hap tendrat është akoma në punë. Këta duhet vënë brapa hekurat. Njëkohësisht dhe kryebashkiaku që ka dorë në këtë projekt, sepse duke spostuar rrugën në gjerësi aq të madhe, kryebashkiaku do që t'japin lejat e ndërtimit për oligarkët e vetë. Faleminderit. Ju ka humbur shpresa për të fituar kauzën tuaj, sepse keni 66 ditë dhe reagime nuk ka pasur. Keni ende shpresë se do të fitoni? Se mund t'jetë dhe strategji e qeverisë në Ertila për t'i lodhur, mund t'lodhen. Kemi 66 ditë, do rrim këtu edhe 6 vjetë, edhe 16, 26, derisa kemi neve mundësi që të qëndrojmë dhe të qëndrojmë në rrugë të madhe. O do të fitojmë drejtën që në takon, sepse shumë bukur shteti mund të azjite këte pa u dëmtuar vetë, si që bënë Kraumatan, që ndërtuesët hynë me banorët ishin si me letra, si pa letra, negociuan, morën ato që ju takoni dhe janë rregull. Shteti nuk pagoja si cent në Kraumatan. Në Kraum këteja, po bënë të kundërtën. Përse duhet që ti sheshoj këto shtëpi? Dhe në parametra jo normal, në qoftë sa ndeja është distanca e caktuar, si që i kanë përcaktuar ata se i bëjnë projektet shumë bukur, ata kanë inxhinierët më të mirë, i bëjnë projektet ashtu si që duan ata, në Kraun këteja i kanë bërë 2 fish, duan që ta rafshoj dhe pastaj... Si do të jetë? Po, Sonila. Si do të vazhdoj? Të njëjtën pyetje do të bëj edhe unë, si do të vazhdoj protesta? A mendoni se nuk ka një reagim dhe po ju lën të lodheni, t'ju humb shpresa dhe mendoj se do shuhet protesta? Unë kam dëgjuar që 4 ditë e para, se kjo ministri ka reaguar në këtë mënyrë, lëri se do lodhen një ditë. Nëse ka parë se jemi lodhur neve, ai mund të flasi prapë. Pra neve jemi të pa lodhur, kur kemi bërë dhe vitineri këtu, dhe në qoftë sa ai reagon nese dhe thotë që unë do të dëm shpërblej 100% për shtëpitë, ne vitineri çdo vit do ta avim në orën 5 këtu vetëm për të kujtuar këtë të keqe të madhe që po na bënin neve. Dakor, të Ertila, unë të falenderoj për këtë lidhje të drejt për drejt. Qartësisht jemi në kohë protestash, në gjendje banorët vendosur, ndërkohë që duke të falenderuar të Ertil për lidhjen, unë do doja nëse regjia ka pamje të nisjes së një pjesë të protestuesve të Astirit, pasi ora News tashmë është e shpërndar me lidhjet e saj direkte duke ndjekur nga afër, sapo të kemi ne do të transmetojmë. Këto janë kohët që jetojmë në këtë emision, gjithçka mund të ndodhë. Siç e pat, të pa dëgjuarit vendosen në një mënyrë ose në një tjetër ta bëjnë elitën ti dëgjoj. Dhe synimi i medias e Temporas në këtë rast do të jetë të zgjojë vetë ndërgjegjësimin, të shkojë tek e vërteta, të shkojë në zemër të problemit dhe mbi të gjitha, siç e thash, të bëjmë të dëgjohen. O Tempora o mores, shpreha e famshme e filozofit romak Ciceron na kujton të gjithë dhe akuzat e tij për kohë të korruptive dhe të poshtra në të cilet ai jetonte. Dhe në fakt kur vendosa edhe titullin e Temporës, sigurisht kjo thirrje merrdi më një herë në mendje. Shumë prej jush mund t'ja bëjnë të pyetje vetes tani, ma t'i drejtoni aty ku ndodheni në shtëpinë tuaj. Si do t'i përkufizonit me një fjali kohët të cilat po jetojmë? Shpeshherë ne kemi ballafaqime, shpeshherë krijojmë edhe një lloj debati me njëri tjetrin, edhe me njerëz tan të dashur. Disa thonë janë kohët më të këqija, disa të tjerë mendojnë që jo, kanë parë edhe më keq. Shpeshherë politizohet ky qëndrim duke krijuar një lloj ideje se kur jemi fajtor një pjesë që mendojmë që nuk janë kohët më të mira. Madje disa të tjerë mendojnë që janë më të këqija dhe mundshme. E sigurisht kur bëhet fjalë për filozofinë, që konsiderohet si mjeti për të kuptuar të shkuarën, të tashmen dhe të ardhmen e një kombi, unë kam vendosur që kumbarin e këtij programi, edhe për t'i bërë një pyetje shtëruese në vetëm pak fjali, megjithëse filozofët e di që të donin gjatë e më gjatë ta realizonin gjë të tillë, kam zgjedhur një personalitet, një akademik i cili jeton midis 2 botëve. E pra, jeton midis 2 botëve, po diti pedaloj një koshëm dhe fuqishëm, dhe nuk e di se si kondensohet ndjesit kur shkon në Paris edhe kur kthehet në Tiranë. Por nëse do donim një përgjigje nga një njeri i mençur se si përkufizon kohët që jetojmë, unë mund zgjidhja vetëm një kumbar për këtë program. Akademikun, zotin Artan Fuga. Mirëmbrëma, zoti Fuga. Mirëmbrëma, Sonila, dhe faleminderit për ftesën dhe urime për një fillim të mbar edhe për një vazhdim të mbar të emisionit tënd me atë emër të bukur që ti ke zgjedhur dhe që unë veç se e kam përgëzuar, veç se jam turuar kur e kam dëgjuar. Profesor, unë e thash edhe më parë, duam një përgjigje që ndoshta shumë filozofike, por
jetojmë kohë protestash në Shqipëri, disa mund të quajnë kohë për shembull të bekuara, se ju mund të jeni një kohëshëm në dy vende, edhe në Paris, edhe në Tiranë. Apo jo, mund të bëni një përsjatje me veten tuaj dhe t'ju shohin miliona njerëz. Po në thelb, kohë që jetojmë, sot i përkufizonit, profesor Fuga, si e shihni? Ju do të dëshironit një përkufizim sintetik? Më dëgjon Sonila? Shumë sintetik do të doja, megjithëse ti kërkosh një filozofi sintetizëm. Unë do t'i konsideroja me një term të përgjithshëm, Shqipëria për mua në disa procese që karakterizojnë botën e sotme ka hyrë me një vonesë 20, 30 apo dhe 40 vjeçare, ndofta gjysmë shekullore. Ka hyrë me vonesë, siç kemi hyrë ne në historinë gjithmonë në aktualitetin global me vonesë, për shkak të arsyeve tona, dhe kjo na bën që ne hyjmë në këtë botë të sotme në momentin kur vende dhe shoqëri të tjera kanë avancuar dhe ne nuk jetojmë kohën që ne mendojmë, po kohën e transformuar, jo kohën që janë konceptet tona, ku diun demokraci, globalizim, mediatizim e tjerë me radhë, por në një kohë kur këto fjalë janë të pamjaftueshme për të quajtur dhe shpjeguar dhe ne jetojmë në një gjendje kaotike. Kështu që nëse do të më kërkoje mua të thosha në një fjali se si konsideroj këto kohë të sotme, i konsideroj kaotike, i konsideroj të paqëndrueshme, nuk po flas për këto ditë, po flas për dekadën, por duke përfshirë dhe këto zhvillime që unë po ndiqja me vëmendje, të cilët ju i prekni dhe do t'i vazhdoni t'i prekni, kohë kaotike të pastabilizuara, të rrëshqitshme, të pakuptueshme dot lehtësisht, shpeshherë përpara koncepteve të pamjaftueshme duken dhe si absurde, por në fakt ato kanë shpjegimin e tyre, kohë që do t'i lejoja vetes të thosha që ne ndodhemi në kushte paparashikueshmërie të lartë dhe me risje për kombin, për individin dhe për shoqërinë tonë, me risje që unë do t'i quaja të një nivelit të lartë. Protestat, sepse është koha e tyre, pa i ndarë, ne aktualisht përjetojmë kohë protestash, unë nisa me banorët e Astirit sepse ata janë në rrugë, është një lajm i orës fundit, le themi. Në studio me mua ka student, do të mbushet kjo studio me student, është protesta e tyre. Ka protesta për teatrin, e cila ka nisur me kohë, protesta tjera pritet nisin naftëtarët edhe grupet të tjera shoqërore. Ky momentum, ka një emër për ju? Po, ka një emër për mua, është ajo që ju e thatë në një frazë kalimthi, dhe unë ndërkohë kur kam pritur si gjithë të tjerët fillimin e emisionit tuaj, kam thënë, çfarë i intereson Sonilës ky emision me këtë emër kaq të bukur që ka dhe kuptimin Tempora, ora, koha tek ora, kohra tek televizioni ora, veç ke luetur shumë bukur me fjalën. Kam thënë i intereson sepse ajo do di si një gazetare, si të thuash, që është edhe me koncept, po dhe me intuit, edhe me vetë gjakun e saj, genin e saj, të di nga dallon aktualiteti nga ajo që s'është më aktuale. Dhe këtu po them që është një shoqëri që nuk dëgjon. Dhe ka dy lloj shoqëri të cilët janë shumë sensibël, shumë fleksibël ndaj pakënaqësive, ndaj halleve, ndaj zërave intelektual apo dhe të njerëzve të thjeshtë që kanë problemet e tyre, të cilët i shprehin këto, i shprehin në rrugë partijake, i shprehin në rrugë mediatike, i shprehin në rrugë të ankesave që kanë, i shprehin në sallet e gjyqit. Shoqëria kur është shumë e kujdesshme, ka mekanizma të cilat këto, si thuash, drithërima, i njeh edhe me anë të sondazheve dhe përpiqet të moderohet në funksion të tyre. Në momentin kur kjo demokraci lokale nuk funksionon si duhet, dhe unë kam folur pafund dhe nuk dua të
vazhdoj të them unë, kur, si të thuash, media nuk e përcjell sa duhet këtë zë të qytetarit, kur institucionet hierarkike dhe administrata nuk e vënë veshin qytetarit, çfarë ndodh? Këto protesta janë si rezultati një akumulimi të hallit, të bezdisë, të padrejtësisë, e cila shpërthen si lëvizje studentore, shpërthen si lëvizje njerëzve që duan të mbrojnë shtëpinë, e pensionistëve, e ushtarakëve, e këtij apo atij grupimi shoqëror. Pra bazën e ka atje ku nuk janë mekanizmat që zëri i qytetarit të shprehet në mënyrë të artikuluar njerëzisht në hapësirën që ne i quajmë hapësirë publike. Qartë, profesor, në këtë rast do të thoja o tempora o mores, por është e pamundur, jetojmë në një kohë ku nuk mund t'ja falim njëri tjetrit mos dijen, sepse jemi në erën e informacionit, keq informimit, kur kemi në duar të gjithë mjetet e domosdoshme për të ndarë fake newsin dhe propagandën nga e vërteta. Profesor, jam shumë nderuar që ishit kumbari i Temporës, e natyrisht ju bëj ftesën, edhe për programet e tjera ku do të flasim konkretisht për problematikat. Ishte një kënaqësi për Temporën, do të hyj në arkivën tonë ky moment. Faleminderit, profesor. Rrugë të mbar emisionit dhe tërë stafit edhe regjizores njëkohësisht që punon bashkë me ty nga ana ime. Së bashku të gjithëve, do ta bëjmë të gjithë të program. Ishte profesor Artan Fuga nga Parisi, akademiku i njohur, për të sjell këtë moment të Temporës në një kuptim më të përgjithshëm. Është emisioni i parë, kështu që kemi vendosur të jemi edhe pak shpjegues për ato që ju do të mund të ndiqni. Mirë po, le të hymë tani në zemër të temave. Ne e nisëm me Astirin, natyrisht ju e shihni se çfarë është duke ndodhur, ka nisur një marshim konkret në drejtim të Surelit. Duan të krijojnë një lloj bezdisje në thonjza të ngjashme me ato që qeveria është duke krijuar me pa të drejtë, siç pretendojnë banorët e Astirit ndaj tyre. Por ne këtë hapësirë në vijim, në një pjesë të rëndësishme të saj, do t'ja dedikojmë protestës së studentëve dhe më pas protestës së teatrit, por të trajtuara ndryshe deri më tani siç është bërë në median shqiptare. Gjithsesi unë kam nderin dhe kënaqësinë të mos jem vetëm. Me mua në studio janë student, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Jam shumë e nderuar, në fakt ju nuk është se keni pranuar ftesë, ju pothuajse jeni ofruar. Të gjithë keni dashur të dëgjoni dhe ju për ato që është duke ndodhur. Menjëherë do ta dëgjoj zërin tuaj, nuk do të jemi vetëm, sepse në krah jush në panel me mua dhe përzgjedhja nuk është e ndarë. Mos mendoni që ky panel është më i rëndësishëm se juaj. Ky është efekti i dy talenteve dhe mjeshtrave italian që kanë dashur ta bëjnë studion sa më si një shtëpi, ku është dhe doma e ndenjës dhe aneksi etj, po gjithçka është gjithashtu e rëndësishme. Në këtë studio me mua do të jenë edhe pedagog, ata që përdit me ju ballafaqohen me problematikat e universitetit. Kam nderin dhe kënaqësinë kem pedagogen Eni Papa. Eni e dashur, do duhet të çohesha unë ta bëja pritjen tuaj, por le ta themi që ligamenti më luajti një shaka të poshtër në këto kohëra të vështira. Okej, është. Faleminderit profesori që keni ardhur, është kënaqësi për mua. Se o ti përkufizoni për një fjali kohët që jetojmë? O tempora o mores, si që thatë? O tempora o mores. Me mua në studio një tjetër pedagoge, mikesh, një intelektuale këtij vendi, Edlira Gjoni. Edlira, do duhet të kisha pritur në këmbë. E kemi deklaruar tashmë dhe nuk dua ta bëj çështje këmbën time, kështu që shumë suksese. Faleminderit Edlira, kohët që jetojmë. Ço ti përkufizosh? Me një fjali. Shoqër që jetojmë të shikojmë këto kohë të bukura proteste. Është ringjallur edhe një herë reagimi, qytetaria, më pëlqen jo vetëm në Shqipëri, por në mbar Europën, ka një frymë që njerëzit duan t'i marrin sërish në dorë fatet e tyre. Njerëzit i marrin sërish në dorë fatet e tyre. Ndërkohë që fatin e një tjetër proteste të rëndësishme, por gjithsesi duke qenë pedagog është brenda dhe asaj të studentëve, po flas për protestën e teatrit dhe ka ndjekur nga afër një tjetër pedagog e gazetaris aktiv gjithnjë, Ervin Goci, kam nderin dhe kënaqësinë ta kem të mbrëmjen Tempora. Në fakt, të njëjtën duar trokiti, Ervin, mirë se erdhe, faleminderit, i pari ftuar i Temporës, ke hyrë në statistikë tashmë. Në fakt, të njëjtën duar trokitje që bëjnë studentët për ju, do duhet her pas here ta bëjmë dhe ne për studentët, sepse sot nuk kam një publik i cili është i papërfshirë në këtë histori, le të themi. Ervin, kohët që jetojmë? Kohët që jetojmë në Shqipëri apo në tërësi, domethënë? Ta themi për Shqipërinë, se për tërësinë më ngjan ndonjëherë se kur jemi një ishull izoluar që nuk shkojmë me të njëjtën shpejtësi me ato që është duke ndodhur në mbar botën.
Apo jemi? Unë besoj që ka një zgjim, unë që mund të edhe lloj konvulsioni, po që është e sigurt që këto kohë që jetojmë, le themi nuk ishin kohët e para do muajve. Do thonë ka të paktën ndoshta një 2-3 vjet që ka një zgjim. Kjo mund të fiket, po kjo mund të prodhojë ndryshime. Tani duhet parë, sigurisht është në dorën tonë, po jo gjithçka është në dorën tonë, sepse ka shumë gjëra që janë kolektive dhe janë me dinamika që lëvizin përtej vullneteve personale. Patjetër, dhe individit. Ndërkohë, do të vite do të qëndroj dhe pak me ne, sepse ka angazhime të mëdha, nuk mund të ndodhë të ndryshe, por unë do dua në kapsul mendimin e ti ta marrë në këto minuta, pedagogu Migu Erion Kristo. Sa keq më vjen që nuk ngrihem dot në shtëpinë time t'ju pres. Për fat mirë citofonin e kemi shumë modern, siç e shikoni kemi kaluar në nivele të reja të komunikimit. Do më ikësh shpejt. Më ngjan si konspiracion. Ka konspiracion në kohë që jetojmë, si po i përjeton? Ka. Po. Po për kufizimin tyre si do të ishte më mirë? Fjala e dur që mund të luftë në oborin mbretëror. Luftë në oborin mbretëror, për çfarë arsye? Cili është mbreti? Cili është obori? Cila është lufta dhe ku do të na çojnë? Në shpik do të mbrim. Të gjitha do të mësoni, do të ketë gjithçka në këtë studio, unë nuk dua që të largoni, vetëm pak publicitet, se më njëherë do të kthehem me studentët. Ka disa të shetheme që sot ka pasur student në orën e mësimit dhe disa të tjerë që faktojnë se nuk ka patur brenda. Kjo vetëm një shije për të treguar sa dezinformacion ka në këto ditë. Publicitet dhe kthehemi në studio. Në studio me mua e një papa Ervin Goci, Edlira Gjoni, Erion Kristo dhe studentët. Në fakt nuk e di nëse janë të pajisur studentët me mikrofon në këtë moment që flasim, po. Dhe përpara se të nisim, ju të gjithë datë për kufizimin e kohëve që jetojnë, unë do doja të më ndihmon të pak Keli Gurakushi, po. Unë mendoj që kohët që jetojmë janë kohët e atleteve, nuk po e them markën se ndoshta bëj reklam, por siç e dini, bisedat më të rëndësishme bëhen nga njerëz të veshur me atlete. Jeni dakord për këtë gjë? Një duar trokitje se që batut. E di, studentët t'ja kërkoj unë, faleminderit. Ishte batut. Ju janë kohë sportive. Janë kohë sportive. Po e nis fillimisht me studentët, kam në ekran pamje, do të mi mundsojnë tani stafi im i dashur dhe i nderuar, të cilin në fund do ta prezantoj patjetër. Sot kishte një problem me informacionin. Siç shihni, në këtë moment janë disa xhirime që janë bërë nga, unë i kam gjetur të publikuara tek faqja në Facebook e Lëvizjes për Universitetin, ku klasat janë bosh, siç e ndiqni. Pamjet janë nga, në mos gaboj, nga inxhinieria, duhet ketë tek fakulteti. Dhe mikrofonin se nuk dëgjoni. Kushdo që të gjeologji minierave. Janë të gjeologji minierave. Okej. Ndërkohë, nga ana tjetër ka patur pretendime, dëgjojmë nëse kemi, ju lutem, e keni deklaratën e vajzës, e cila pohonte se një pjesë duhet të jetë. Po, ja, këto janë pamjet pra bosh të sallave. Unë nuk e di kam dhe pedagogët, student keni pasur sot në klasë, Zusheni? Jo, nuk kam pasur. Profesor Ervini? Profesor Zushet Lira? S'kam pas mësim sot. S'ke pas mësim. Kur të shkoj, të shikoj. Nuk e keni. Atëherë okej, është ky moment, në emisionin e parë jemi, Boja Xhiu ende nuk ka mbaruar me një pjesë të ndërtimit të shtëpisë, kjo gjë është normale. Kishim deklaratën e një prej vajzave e cila thoshte se sot ka patur mësim në disa prej klasave, madje ka patur dhe një deklaratë shumë të fortë lidhur me dhunën e ushtruar nga një pjesë e studentëve përballë pedagogëve. I kam studentët tu përballë. Çfarë më konfirmoni? Unë mund të flas vetëm për fakultetin ku jam. Unë jam studente. Një moment se ka vajza mikrofonit. Ta lëm vajzën të parën vetëm për gentiles. Po e dashur, si quhesh? Unë quhem Minakila, jam studente në departamentin e gazetaritë dhe komunikimit dhe personalisht në fakultetin ton, në departamentin ton nuk kemi pasur mësim. Nuk është zhvilluar. Nuk ka hyrë. Djali po më thoshte? Mikrofonin të lutem sepse nuk dëgjoni pa mikrofon. E para përshëndetje dhe urime për emisionin. Faleminderit Ora News e cila ka qëndruar gjatë gjithë kohës, pra non-stop në mbështetje të studentëve. Punën kemi bërë, kemi në ndryshim nga ato televizione që japin emisione gatimi kur bëhet situata kaotike në Shqipëri dhe studentët bojkotojnë mësimin. Ajo çka dua të them, ose që të ndaj me ju, është thjesht një tentativë e radhës, tentativa e dezinformimit. Pra, ju si gazetare dini akoma më mirë që të smbrapësh një grupim njerëzish që nuk ka një leadership, një grupim njerëzish që janë gjithë barabartë, duke hedhur pra një informacion të gabuar, sikur disa student, pra ka pasur disa student të cilët kanë shkuar, por ata nuk kanë shkuar si student,
ata kanë shkuar si element të urdhëruar nga dikush. Ndërkohë më shqetëson shumë fakti që ka pohime, dhe unë kam parë dhe një deklarat të një prej djemve që ka shkruar sot Franci, nuk e di është Franci në këtë panel apo jo, do të jetë në panelin tjetër, sepse do të kemi sërish student, ka patur edhe dhunë të ushtruar. Madje një ditë më parë edhe në Universitetin Bujqësor më shtonë që studentët janë drejtuar në mënyrë vulgare, edhe mësuesës tyre, pedagogës tyre. Një diçka. Nuk e di, mund të flasin të gjithë, mos po patjetër. Pa ma shumë kohë, ne kemi treguar që kemi qenë më diplomatë dhe më njerëzit e sjellshëm, pra që në përfundim të protestave tona ne kemi pastruar edhe mbetjet. Dhe ne nuk jemi ata dhe mbyllja e dyerve është një simbol që universiteti i ka mbyllur dyert. Mikrofonin aty, të lutem. Faleminderit juve. Vetëm këtë qëndrimin për dhunën e kam, sepse ka një problem në gjithë të historitë krijuar, ka disa komunitete. Jeni ju që jeni studentët, janë pedagogët, është rektorati, janë dekanët, janë zyrtarët, dhe shpeshherë është frika që në situata të tilla, kur nuk ka dhe një kokë proteste dhe ajo shpeshherë nuk kuptohet se ku është duke shkuar, mundet që të ndodhë që dikush që është më i zgjuar ose më finok apo më diabolik, të krijoj situata duke vendosur grupet kundra njëra tjetrës. Mendoni që po vendoseni përballë pedagogëve? Përveç dhunës dhe presionit që është ushtruar studentëve, kemi pasur shantazhe, kemi pasur presionet Kemi pasur ju shantazhe, jo e kundërta. Sigurisht. Nga persona, nuk po them fjalë, nuk po përmend emra, kemi pasur shantazhe edhe nga policia, 2 nga shokët tanë mbrëm janë burgosur, janë liruar tani. Përse? Sepse kanë mbyllur dyert e Politeknikut me gosht. Ndërkohë që një natë para, policia mbylli dyert e Ekonomikut dhe po bjen në kontradikt me veten. Po bjen në kontradikt me veten. Për sa i përket pedagogëve, ka pas shumë pedagogë të cilët u kanë ushtruar presion në studentëve që të rikthehen nëpër auditore, por nga ana tjetër kemi pasur rastin e mjekësisë të pedagogut Gzim Qepa, i cili ju ka vendosur mungesë studentëve që kanë ikur në mësim. Për të thënë, sepse unë ju mësoj juve që të shironi njerëz, por në radhë parë duhet jeni human vetë. Po. Tani... Shpreja që në nisjet protestës, në fakt e kemi njohur të gjithë. Po, normale. Dakord, se do flasim sërisht. Zysheni, për juve, studentët janë në protest, ju shkoni në klasë, ju merrni mungesat, çfarë është duke ndodhur? Ma shpjegoni çfarë është duke ndodhur, se ka shumë dezinformim për situatën aktuale të protestës. Paktën në fakultetin histori filologjisë ku unë dhe Vini jemi, nuk ka një gjë të tillë në kuptimin e presionit që u bëhet studentëve, mësim nuk po zhvillohet, është zhvilluar paktën në dhjetor, di unë tek tuk në një pedagog ka zhvilluar mësim tek tuk, por di që mbas pushimeve dhe me rifillimin mbas datës 7 që kanë rifilluar protestat, nuk zhvillohet mësim. Ervin, kjo është një vendim pedagogësh kolegjal, apo kjo është një sjellje individuale? Do të thënë pedagogët si reagojnë tani? Ne kemi bërë një akt, kemi firmos një peticion në mbështetje të studentëve, sepse në fund fare ne jemi deklaruar të paktën që në 2014 që ky ligj do shkatërrojë arsimin e lartë, kemi qëndrim jashtëzakonisht artikuluar, nuk është thjesht çështje emocionesh dhe me kë je ti me kë janë ata, është një gjë konsekuente. Nuk ka asgjë që ne po e bëjmë në varësitë humoreve dhe varësisë si lëviz, do të thënë shigjeta do të thënë forcave, nuk ka lidhje fare me këto, është thjesht një qëndrim konsekuent i certifikuar me një peticion që ne kemi bërë dhe kemi thënë jemi vetëm nga ata që kanë firmosur, sepse mund të ketë pedagogë të tjerë të cilët Problemi duhet kuptuar kjo, që nuk matet dot protesta, nuk matet dot problematika e arsimit dhe universiteteve, sa student ka mësim, sa s'ka mësim, sa pedagog hyn, sa pedagog nuk hyn. E di pse bëj këtë pyetje Ervin, sepse sot lexoja të gjithë portalet, mediat e tjerë dhe ka filluar që diskutimi të shkojë këtu. Protesta po të kurret, disa prej studentëve janë duke hyrë në mësim, gradualisht koha do vazhdoj, do lodhen, një pjesë e tyre janë të paqartë, duke mos patur një kokë protesta, një ide se ku duhet të shkuar. Dhe është krijuar kjo ide, unë dua të kuptoj realisht, ju jeni në auditor, studentët i kam këtu, pedagogët i kam këtu, të kuptoj. Çfarë është duke ndodhur sot? Mund të flas çfarë po ndodh tek ajo hapësirë që Eksakt, aty ku jeni. Ajo që po ndodh është ka një konsensus total midis pedagogëve dhe studentëve të gjithë, sepse pa përjashtim mund të ketë pas vetëm një rast me sa di unë tek historia, po nuk ka pikë rëndësie se kush është, as është marrë di që ka pas një reakcion të studentëve, unë për veten time jam komplet kundra reagimeve të dhunshme, sepse nuk është ky modeli, mua
nuk duhet kuptuar kurse si që kjo është një luftë me studentëve dhe pedagogëve. Sigurisht për mua ata pedagogë që marrin fusin mësim, për mua nuk bëjnë mirë sepse nuk e ndihmojnë dot këtë kaos, dhe kjo kaos është për shpëtuar universitetin, nuk është për të përcaktuar hierarki aty brenda, as për dalë kush është më garipi edhe kush është më i forti, po është për të shpëtuar universitetin. Nëse nuk kuptohet kështu nga studentë dhe nga pedagog dhe madje edhe nga qeveria, që është një shans historik për mua që ne të bëjmë një reform reale, ne mund të japim një zgjidhje, mund të japim një emancipim dhe mundet që kjo protestë, po themi me 3-4 masa, cilat janë domosdoshme sipas nesh ne kemi konsideruar si domosdoshme, mund të futet në një rrugë zgjidhje, një kohë më gjatë dhe mund të hapet një debat i ri për ligjin e arsimit që për ne është katastrofë. Është pika kyçe realisht. Në fakt do të pyes studentët, kush është sot në këtë pikë ku keni arritur të protestës? Jemi në janar të 2019-s, pika në cilën ndodhemi. Janë vetëm 8 kërkesa tuaja, keni një pakt që ne do të ndjekim vetëm një pjesë të shkurtër pas pak se çfarë nën kupton pakti në vetvete, por dhe pakti që keni propozuar nga ana tjetër juve. Kush është kërkesa juaj sot? Domethënë, lëvizja studentore ka dy Prezantohu të lutem, se Unë jam Malbor Duka, student në vitin e 4, dega mjekësie e përgjithshme, Universiteti Mjekësisë Tiranë. Atëherë, protesta studentore ka në vetvete dy qëllime kryesore. Shfuqizimi i ligjit të arsimit të lartë si një ligj klientelist, i cili u bë pa na pyetur neve si grup interesi. Pra, ju jeni sot për shfuqizimin. 8 pikat e paktit nuk janë mjaftueshme. Jo, 8 pikat janë pjesë. Nuk janë mjaftueshme. Janë pjesë e 8 pikat nëse plotësohen, ashtu siç e kemi kërkuar ne, jo siç kërkon ti ndryshoj kryeministri, atëherë të çojnë indirekt në rrëzimin e ligjit të arsimit të lartë. Ju mendoni që plotësimi i plot i 8 kërkesave, se janë 8 plus, në fakt, mendoni që rrëzon automatikisht ligjin? Domethënë qëllimi i parë është shfuqizimi i ligjit të arsimit të lartë, dhe e dyta është rritja e investimeve në arsim, duke rritur peshën që zë buxheti në prodhimin e brendshëm bruto. Qartë. Arsyet sepse 5%. Po, më lejo të them diçka. Arsyet pse ne konsiderojmë ligjin e arsimit të lartë, pse duhet shfuqizuar dhe pse ne konsiderojmë të dëmshëm, janë këto. Në këmbështrimin tim, zërimi ose kufizimi që çon deri në zërim e rolit të fuqisë të studentëve. Kufizimi i autonomisë universitare që cënon rënd parimin e lirisë akademike, pasi shumica e bordeve drejton nga ministria. Për përjashtim të Universitetit të Tiranës. Do të hyj pak më vonë, do merrem një me pikat, po të lutem vetëm këtë doja të dija. Pra, në kërkesën tuaj është ose plotësimi i plot, i cili në thelb do të thotë rënien automatike të ligjit, ose në të kundërtën? Si në të kundërtën? Çfarë ndodh? Protesta vijon. Vijon. Edlira Gjoni, më falë, do të kalojmë patjetër se dua të ruaj dhe ritmin dhe të jemi sa më koncis, kuptoj dhe publiku atë që është duke ndodhur. Edlir, në këtë pikë në cilën ndodhet protesta, e shikon topin në fushën e studentëve apo të kryeministrit? Ka propozuar një pakt për universitetin? Kaq është maksimumi që mund të bëhet sipas ti? Jo, topi vazhdon të ngelet në fushën e kryeministrit, ai mendon që e ka gjuajtur me paketën për universitetin, me disa pika që i ka menduar ai, se nuk u mor vesh asnjëherë se me kri hartoi këto pika, pavarësisht se gjithë Partia Socialiste e gjithë Rilindja i bëri share në Facebook sikur ishin produkti një grupi që nuk u mor vesh se nga kush ishte përbër. Pa dyshim nuk ishte përbër nga këta që keti sot në studio, as nga kolegët e tyre, as nga studentët e mi, as nga studentët e tjerë që unë njoh, pra unë nuk e di se cilët kanë qenë ata studentë që kanë marrë pjesë në këtë grup pune, ishte thjesht një propaganda e radhës e Rilindjes. Paketa për universiteti nuk zgjidh, nuk adreson as të 8 pikat që kanë kërkuar studentët, as thelbi që qëndron mbrapa, as të gjithë njerëzit që kanë mbështetur protestën e studentëve. Ka qenë thjesht një manovër politike e bërë nga kryeministri, sikundur u pasua nga zvendësimi i 7 ministrave për para ato pak minuta, një show mediatik që ishte po aq i pavlefshëm sa edhe paketa për universitetin. As në njërin rast, as në tjetër nuk u sqarua pse u morën këto vendime, cila ishte analiza që u bë, qoftë edhe për të ofruar këtë paketë në universitetit. Në bazë të çfarë analize e mori këtë, pse nuk përputhet me çka kërkojnë studentët. Kështu që topi vazhdon të ngelet në anën e qeverisë, te Edi Ramës. Të kryeministrit. Nuk ishte mjaftueshëm akti që ndërmori kryeministri për të ndryshuar kabinetin qeveritar, përfshi edhe ministren e arsimit dhe për t'i dhënë benefitin e dyshimit një tjetër zyrtare e brenda kësaj ministrie. Nuk mjaftoi. Studentët nuk e kërkuan këtë. Praktikisht një pikë se kërkuan studentët, ndryshimin e qeverisë. Studentët kërkuan gjërat që u takonin atyre. Dhe po ta shikosh ka një, për të kthyer te çështja e dhunës. Ka pati një ndriçim të një situate krejt errët, sepse
u krija ideja që ishte ushtruar dhunë gjëra nga studentët, në fakt nuk pam asnjë akt dhune, pam një dialog apo një debat, po s'pam askund dhunë. Dhe kjo është e shoqëruar me idenë e fikjes protestës. Do me thënë, ka propaganda po funksionon... Nuk e dija e kanë ndjerë edhe vetë studentët kur kanë lezuar. Ata janë në rregull, e kanë të... Megjithëse ata janë në atë... E kanë të rregull, po flas për lojë. E kanë taruar tani për të kthyer ajo që tha kolegja, dhe më qenë se duke kërkuar ndjes, po do ta them këtë mendim, po do them edhe idenë tjetër që do doja të flisja sa më pak në këtë rast, të flasin sa më shumë ata që kanë edhe interesin më të madh, edhe sollën edhe këtë frym, edhe lirie, le të themi, se s'është vetëm frym tani është bërë një debat i madh për arsimin erion. Do me thënë, jam shumë dakord, janë studentët protagonistët, po tani, me atë që kam kuptuar unë, paktën si e kam lexuar, edhe kërkesat e tyre kërkojnë një arsim cilësor. Në qoftë se ka një tokë fjalësh që përcakton më së miri këtë protestë, kjo është. Prap, edhe kjo është minimumi, ëh. Kështu që përfshin dhe pedagogët në të rast, dhe studentët, ka përshtypjen përfshin gjithë shoqërinë erione. Është minimumi. Gjithë shoqëria duhet përgjigjet për arsimin, vetëm qeveria. Megjithatë, po të shikosh, kryeministri bëri një lëvizje shumë interesante, që me lekët që kishte brenda buxhetit do zgjidhte gjithë problemet e studentëve. Kjo më çuditi. Të një buxheti i cili është miratuar për 2019. Po pra, ai ishte miratuar pa u krijuar kjo situata. Do me thënë, këtu dy gjëra ka. O kryeministri ka aftësinë që të shikoj larg në kohë, edhe kishte llogaritur miliona euro fonde që e dinte që do t'i vinte vakti, do t'i përdorte. Ose këtu ka pas kaq shumë lek për të vjedh, sa po del lek edhe për studentët. Kjo më lin dyshimi, sepse këtu ka një gjë. O do hiqen lekët nga ngroja e fëmijëve në shkolla dhe do jepen studentëve, se diku do hiqen ato lek. Pra, kujt do t'i hiqen ato lek që do jepen këtyre? Pra, brenda të njëjtit buxhet, si mund të bësh edhe shkolla, edhe spitale, edhe... Megjithatë, le të themi... Këtu nuk e kam kuptuar. Mirë, po të shohësh paktin dhe të shohim tani paktin për universitetin. Po flas për anën ekonomike. Për atë po them dhe unë, sepse ka një problem. Pakti nuk është shoqëruar me një faturë financiare, në kuptimin që nga do përballohen... Je shumë e saktë. Këtu po them që pak që studentët të qetësohen dhe të kuptojnë që qeveria është e sinqertë në dialog. Në fakt se qeveria nuk po tregojë të sinqertë se çdo 2 minuta fut policin, fut pedagog që të prishin protestën, bën këto greve fysit. Pra, ka, si thua, punon aparatura. Ty të bën sikur që është dashamirëse ndaj teje dhe nga mbrapa vazhdon gjithë... Pra, për krah me paktin ka edhe shkopin dhe karrotën në të njëjtën kohë. Pra, karrotën dhe shkopin. Unë karrotën se shoh fare, domethënë, shkopin e shoh. Pakti nuk është një karrotë. Tash këto janë gjëra, vetëm imagjino, ka dalë një vendim tani, një vendim urgjent. Ka dalë një gjë urgjente që ne do të dorëzojmë gjithë doktoraturat që t'i kontrolloj. Kush do t'i kontrolloj? Ministria e Arsimit. Si do t'i kontrolloj? Ç'a do të thënë term kontrolli? Ç'a do kontrollosh? Ç'a është për ty plagjatura? Për mua plagjatura është si në botë për shembull, 3 fjalë të vëna njëra pas tjetrës. Ka universitete që kanë 3 fjalë, në të serë të lira, njëra pas tjetrës, qofse janë në një rend, quhet plagjaturë. Ky është kriteri? Apo deri në 12 faqe siç kanë ministrat, deri në 12 faqe, 13 faqe. Cili është kriteri që do quhet? Pa i hyrë se s'kemi hyrë këtu akoma, madje pakti nuk është shumë i qartë. Se pakti për universitetin, pakti kapjes universitetit. Domethënë këtu autoriteti që do ta bëjë këtë gjë është vetëm Ministria e Arsimit. Kërkesat e studentëve nuk ishte linçimi i pedagogëve. Këtu po fillohet të kapet mbrapsh. Pra ti mendon që ka kaluar në një... Unë po them që... Ka prapavi, është e qëllimshme? Që këtu ka plasur Ku Klux Klani, kjo është e qartë. E lëshov dhe Ku Klux Klani dhe si e me kohën? I e fiks në kohë pas kësaj që te ishe pilull, ishe... Edhe një kontribut diku tjetër për çështjen e jetës njerëzore. Kështu që të uroj sukses. Faleminderit Kristo, edhe kaq më mjafton. E nise me dhimbje në mënyrë që ta mbash mend gjatë këtë emision të parë dhe të bukur që po ke dëgjuar lindje pa dhimbje? Po pra, këtë do të thosha, kjo ishte. Ja, këto jemi. Erion, mund të lëvizësh se tek Tempora jemi në... Duke falënderuar edhe grupin e mrekullueshëm të zërave fantastike. I kam i çikzili se nuk u lodhet gryka fare këtu sa janë shumë të fortë. Pastaj do të duket se vajza kishte një gjë për të thënë nëse... Patjetër, po ma moderon programin Erion, do rish këtu. Jo, më duk sigurisht më drejtoje mua dhe doja që... Patjetër. Kam mikrofon vajza, vetëm një moment, dëgjohet apo jo? Më sqaroni për këtë pjesë. E ke hapur mikrofonin, se nuk çojmë dot asnjë për ta këtë hapi? Po. Tani dëgjohesh. Atëherë jam Deja Guri,
viti i parë mjekësi e përgjithshme, Universiteti i Mjekësisë së Tiranës, urime për emisionin, dhe faktikisht duhet të sqaroja diçka. Ne si student dolëm në protest dhe fatmirësisht dhe shëqër Zotit që ngritëm zërin më në fund, u ngrit populli shqiptar, sepse ne jemi rinia dhe ardhmja këtij vendi. Nuk mund të heshtim më. Mjaft heshtëm për 28 vite me radhë. Dhe u ngritëm dhe faktikisht u keq kuptuam. Pse u keq kuptuam? U ndrua kabineti. Kush e kërkoi ndrimin e kabinetit? Kush e keq kuptoi? Qeveria? Absolutisht. Ose me taktik. Ne nuk duam të ndrojmë asnjë ministër, asnjë kryeministër. Ne kemi 8 kërkesa, të cilat rrjedhimisht çojnë në rrëzimin e ligjit për arsimin e lartë, gjë që ne e kërkojmë. Dhe kjo është kërkesa jonë studentore, jo politike, jo partijake, nuk ka lidhje. Ne këtu jemi Jo. Unë për krah. Dhe faleminderit për fjalën e tij që edhe na qartësoi. Erion, të falenderoj. Tempora është e hapur, ti edhe nëse mbaron mund të vish prapë. Po, dakor. Kjo është shtëpia jonë kohë që jetojmë. Erioni tha diçka. Ngjan se ka një tentativë aty tek karrotat dhe tek Shkopi jemi. Pra nga një anë është ofruar një pakt, janë bërë ndryshimet në qeveri, duket se ka tentativa. Ju ndjeni, djali foli për shantazhe, për Unë mendoj se edhe karrota është në gjysmë. Edhe karrota është në gjysmë. Po Shkopi është i plot? Jo, Shkopi askund. Nuk ju pengon njeri, nuk ju ka ushtruar njeri... Jo, unë mendoj tjetër, nuk ndjeni përçarje. Unë e shoh terrenin ndryshe. Si e sheh? Se e shoh terrenin ndryshe. Ne dalim të gjithë dhe protestojmë, kërkojmë të drejtat tona, por po na injorojnë. Pra këtu nuk ka shkop, këtu ka barriera. Këtu ka ironi dhe meme nga një person ose nga një intelektual i cili pretendohet të na dëgjojnë neve me interes, të na përgjigjet neve siç ne i kërkojmë. Këtu nuk ka vend për dialogje. Këtu nuk ka vend as për negociata, këtu nuk ka vend as për përfaqësi. Kjo është ajo që ne kërkojmë. Kësaj ne po i drejtohemi. Prandaj po na keq kuptojnë. Këtu jeni në unison. Këtu nuk është se ka, se dëgjoj gjithmonë për çarje, një grup, një tjetër, dikush kërkon diçka, dikush është për dialogun, dikush nuk është. Sonila. Po, Edira. Nuk e mikrofon, sa do të vi mikrofoni. Ja, vetëm një moment. Kaloj mikrofonin djali, po Edira. Shiko, tha një diçka vajza tani studentja e mjekësisë që ne jemi duke folur, por askush nuk na dëgjon dhe e tha me shumë indinjat. Lajmi i keq është që nuk kanë për të dëgjuar. Dhe duhet që të vazhdoni të insistoni, se për ndryshe, në qoftë do prisin që vërtet të ulet qeveria t'ju dëgjoj, jo që s'ka për të ndodhur, po do të kthehet me agresivitet kundër jush, siç ndodhi në ditët e mesit pas 10 ditë protestash, që agresiviteti në njëri nga emisionet televizive ku kryeministri u bë drejtuesi i emisionit, sepse ishte piku i protestës dhe i doli situata nga kontrolli. Pastaj kur politika e merr veten dhe e kupton se nga i vjen goditja, dhe në këtë rast u deshën disa dita kuptonte se ç'po ndodhte me ju, filloi të bënte lojrat politike, që i bëri në fund të dhjetorit dhe është duke i bërë edhe sot tek kësaj dite. Jo, ka dhe një fakt. Pra loja u kamuflua. Jo kamuflua. Tashmë kryeministri para pak ditësh në programin e Ermal Mamaqit Zing deklaroi që unë jam me protestën. Kryeministrin sot e keni në protestë, është deklarata e tij. Kështu që mikrofonin lëvizet të se dua t'i dëgjoj të gjithë nga pak. Ju lutem të gjithë nga pak. Atëre, një diçka, si mund të dali edhe të protestoj kundër ligjit që ka bërë vetë? Pra kjo është paradoksale. Nuk e ka bërë vetë, ai ka thënë ma ka sjellur tavolinë, unë vetëm e kam thënë. Atë pjesën e atit Karremit e tha mirë e bukur për gjysmim tarife dhe një bono pra për student ekselencës. Kur sekretaritën për shkolla kanë nxjerrë deklaratën që brenda datës 28. E mohoj sot, ka bërë një Twitter kryeministri, ka bërë një Twitter, unë duhet ta kem këtu, ndërkohë që flet edhe djali tjetër ku e ka mohuar një gjë të tillë. E ka mohuar, e ka quajtur pjesë të Kazanit edhe të deklaratave politike që unë kam Twitterin e tij tani, unë nuk di kush është më zyrtare, deklarata apo Twitteri, jemi në kohën e komunikohet me media sociale dhe ministrat me njëri tjetrin, ministrit e linjës kur vendosin me Twitter i komunikojnë. Grup. Kryeministri mund të pretendojë që është me protestën dhe mund të pretendojë që e ka organizuar vetë dhe mund të pretendojë që dalin kryet protestës. E ka deklaruar. Kryeministri nuk ka plotësuar asnjë nga pikat sipas kushteve që kemi vënë ne. Unë po përmend vetëm disa këtu, besoj që studentët tjerë mund të plotësojnë. Përgjysmimi i tarifave për gjitha nivelet e arsimit lart nuk është bërë. Studentët e mastrit do vazhdojnë të paguajnë tarifat njësoj siç i kanë paguar deri tani. Argumenti kryeministrit se masteri nuk është detyrim, nuk qëndron as pak. Në Shqipëri mund gjesh dy lloj vende pune. Ose duhet kesh master, ose nuk duhet kesh as shkollë të lartë fare, sepse mund duhet dish një gjuhë të huaj. Ne kemi kërkuar rritjen e peshës e votës studentore. Aty është shkruar 50%, ai thotë më gjeni një shembull. Nuk ka shembull 50%, nuk e di ma ka, janë shumë universitete, nuk mund t'i kontrollojmë gjitha, ama ka me 30%.
studentët thonë që ka me 40%, me 30% është Universiteti i Barcelonës. Cili? Universiteti i Barcelonës është me, një sekund, Universiteti i Barcelonës është me 30%, 20% i takojnë stafit të universitetit dhe 50% pedagogëve. Ne kemi kërkuar nga 8 kërkesat, praktikisht nuk është plotësuar asnjëra. Do ndaloj sepse kam bërë dhe fact check për kërkesat. Të lutem se do ta jap vetëm të jap një përgjigje. Atëherë, sot në Twitter, më thot gazetarja e Temporës, kryeministri ka shkruar, është miratuar në dhjetor VKM për të paguar 50% të tarifave për të gjithë, 100% për ata me mesatare 9-10, e mendim ekonomike plus bursë 10.000 lekë dhe qeveria do t'ua kaloj lekët direkt universiteteve një për një brenda janarit. Fryma e qëllimet e protestës janë tani pjesë e rrugës sonë. Studentët në çdo universitet duhet kërkojnë eksaktësisht të njoftim dhe asgjë më shumë dhe asgjë më pak dhe është fotoja e njoftimit që kam të dërguar këtu. Prandaj të jemi. Ndërkohë, do doja të më mundsonit fillimisht pikat shkurt për të njohur edhe publiku, jo të gjithë janë informuar dhe i kanë lexuar, ne kemi përcaktuar në mënyrë të shkurtër, të saktë dhe telegrafike, se cilat janë 8 vendime, 8 plus ka cilësuar kryeministri, sepse ka edhe disa vendime të tjera më poshtë për punësimin e të rinjve e kështu me radhë. I ndjekim fillimisht. Nuk do të reformohet vetë institucionet e arsimit lartë, po dhe vetë qeverisja e arsimit lartë. Do të reformohet mënyra se si do të financohet arsimi lartë. Janë studenti përjashtuar, në sistemi përpëruar, kurse pira përjetet, reforma nuk kalon, reforma nuk kalon, reforma nuk kalon. Projekt ligji i rindjeshëm, autonominë universitare. Nëse vazhdon përpjekja për të cënuar liritë akademike dhe autonominë universitare, ne pastaj do të përgjigjemi me gjitha mjetet demokratike që ne kemi në dispozicion dhe që lejon Konstituta, deri në grevë. Ajo që është e vërteta e këtij projekt ligji ka të bëjë me një rrugë të jetë të re, pothuajse një vjeçare diskutimi në gjitha institucionet tona të arsimit lartë, me profesoratin, me studentët, me grupet e interesit, me publikun e gjerë. Si që prej kokët generalve në 67-ën, i pritet koka profesorëve me këtë projekt ligj. Ligji i ri ndryshon skemën e financimit. Me keqardhje them që aty më shumë ky ligj duhet sigurisht bërë për arsimin universitar i jo publik. Koha e universiteteve që bëjnë sikur japin mësim ka marrë fund. Ky draft nuk është drafti për të cilin filloi reforma. Në të gjithë frymën e vet, ky draft nuk është për institucione akademike. Garanton vlerësinë të meritës dhe garanton që asnjë i ri apo e re që ka dëshirë të ndjek universitetin dhe që e meriton të ndjek universitetin të mos pengohet nga varfëria në familje. Sepse po të marrë shembull për gjysmërinë e tarifave, zoti Rama thotë këtë vit do përgjysmohen tarifat, ama vetëm bachelorit edhe vitin tjetër shohim me bërë. Kryeministri po gjen qiqran hell për të shtyrë përgjegjësinë. Këto nuk përmbushin në asnjë mënyrë kërkesat e studentëve. Ne jemi këtu për të vazhduar me kërkesat. Është ajo çfarë ne kemi deklaruar edhe më parë, që ky ligj do japë pasoja shumë të dëmshme për studentët, për pedagogët, për nivelin dhe cilësinë e arsimit lartë.
protesta i dha një shuplak qeverisë. Tani është normale, është programi i parë, ne nuk kemi bërë ende kolaudimin e plot. Kjo ishte një kronike përgatitur nga gazetari Sonil Frashri, e cila ju tregoi në mënyrë telegrafike si nisi protesta dhe ku kemi arritur. Nuk duhet harruar, për hir faktit që thashim kryet herës në këtë emision, nuk duhet të humbasim logjikën, si nisi dhe ku ka arritur. Sepse në për të, mes propagandës dhe fake newseve, ka shumë pikë pyetje. Ndjekim eksaktësisht tani se cilat janë 8 pikat e propozuara nga kryeministri Edi Rama. Në datë 27 dhjetor, qeveria Rama organizoi një mbledhje për shqyrtimin e 8 kërkesave të studentëve dhe dha vendime për secilën prej tyre. Për qeverinë, vendimet adresonin plotësisht kërkesat e tyre. Dokumenti u pagzua me titullin Pakti për Universitetin. Në të pasqyrohen kërkesat, problematikat aktuale, propozimet, përzgjidhje dhe afatet përkatëse. Rritja e buxhetit të arsimit në 5% të GDP-s me qëllim mundësimin e përgjysmimit të tarifës së studimit në çdo nivel studimi, mbështetjen e kategorive në nevojë, si edhe bursa për studentët e shkëlqyer. Në aktin normativ të buxhetit 2018 janë parashikuar rreth 300 milion lekë shtesë për kryerjen e investimeve në infrastrukturën e konvikteve për vitin 2019. Së dyti, transparencë me buxhetin nga Ministria e Arsimit dhe IAL-ve, publikimi i të gjitha shpenzimeve online. Për këtë çështje, është miratuar vendimi i Këshillit Ministrave për garantimin e transparencës financiare në institucionet publike të arsimit të lartë. Së treti, rritja nga 10% në 50% e peshës totale të votës së studentëve për të zgjedhur kandidatët për dekan, rektor dhe çdo fakultet të ketë një përfaqësues të studentëve në senatin akademik. Së katërti, rishikimi i titujve akademik dhe verifikimi i plagjaturave të doktoraturave dhe teksteve mosimore. U miratua vendimi i Këshillit Ministrave për kontrollin antiplagjatur të dizertacioneve për fitimin e gradave shkencore. U ha për konsultim publik draft ligji për kodin e sjelljes për integritet dhe kërkimin shkencor në Republikën e Shqipërisë. Së pesti, mbështetur në nenin 99 mbi këshillat studentor ligji i arsimit të lartë pika 2, kërkohet që bordi i administrimit të IAL-ve të ketë numër të barabartë votash si nga Ministria e Arsimit dhe IAL-t, si edhe të shtohet një përfaqësues në këtë bord nga studentët. Së gjashti, pajisja e të gjithë studentëve me kartën e studentit brenda vitit akademik 2018-2019. Së shtati, ndërtimi i bibliotekave me standarde europiane dhe me libër universitar online, falas për studentët në gjuhën shqipe. Së teti, vlerësimi i performancës në mosimdhënie. U firmos urdhër për ngritjen e grupit të punës, për ndryshimin e vendimit të Këshillit Ministrave për kodin e cilësisë së arsimit të lartë, në mënyrë që të adresohet në këtë kod shumë nga shqetësimet e ngritura nga studentët. U miratua vendimi i Këshillit Ministrave për vlerësimin e performancës në mosimdhëniet të personelit akademik dhe institucionet e arsimit të lartë nëpërmjet sondazhit kombëtar të studentëve. Mirë se u kthe tek Tempora, tek kohët që jetojmë. Sa po pat edhe 8 propozimet e paktit për universitetin, mirë po studentët, si duket të situata gjithmonë krijon një shpërthim, fantazie dhe krimtarie të jashtëzakonshme. Ndoshta sepse jo liria per se, po edhe perceptimi për lirin, e ndihmon njeriu që të jetë gjithnjë më shumë kreativ. Dhe studentët kanë qenë bravo për përgjetjet që keni bërë gjatë kësaj periudhe. Shikoni se cili është në fakt i përkthyer pakti apo pako e kryeministrit për universitetin. Duhet jenë pamjet që më ndihmon edhe regjia. Shumë bukur. Atëherë, logoja e kabinetit të qeverisë është përdorur si prodhues i paketës. Kjo është paketa logoja PAL, paketa arsimit lartë. Është emërtimi i paketës së kryeministrit, prandaj kemi përdorur paketën si objekt për të përçuar mesazhin. Piktura e kompozuar në të djathtë të paketës është pikturë e kryeministrit. Pjesa ansore në të majtë paketës është kompozuar barkodi PAL plus 8 numrat baras 8 kërkesat e studentëve. Tek përmbajtja në pjesën ansore të djathtë janë Nikolla plus nikotin, nikoltin 5.8%, katran plus rama 50% katrama, ministri plus oksid karboni baras mini oksid karboni 9%, për ministrat e hequr, nivele toksike baras 35.2%. Bravo, studentët e kimisë që nga në mrekullush. Studentët e kanë... Kush e di se sa studentë ekselente pas ka kimia, biokimia, edhe ato do marrë kanë shumë përgjysmim tarifash e këto fondet dash kanë të shkojnë tek shkencat e natyrës. Kemi nga shkencat e natyrës këtu? Rrini ju tani? Jo, nuk kemi. Pa gjetur monoksid karboni dhe ju? Sa po pam 8 pikat.
vetë studentët kur i lexuan që do t'ju jap fjalën patjetër. Vetë studentët kur i lexuan që në momentin e parë, unë kam parë reagimet e tyre edhe në rrjetet sociale, thanë që kjo është një tallje. Madje po të bëhet një fact check i thjesht, kuptohet që nuk jemi në realizim. Juve si ju duken? Mua është pikërisht ajo shkopi dhe karota që përmendë që në fillim, paketa ose pakti për arsimin e lartë që lançoi kryeministri duket diçka tepër serioze në një farë mënyre për kapjen e universitetit, në vijshmëri, në vijimin e pikërisht atit ligjet e arsimit lartë. Do të thënë, po të shikojmë VKM-t që e fund vitit e dhjetorit që u miratua nga Këshilli i Ministrave, aty Këshilli i Ministrave miratoi VKM për performancën e kërkimit shkencor, për plagjaturat, gjithashtu, dhe të cilat ja ka lënë si tagër ministrisë. Por kjo është pikërisht ai shkopi që duhet i bjerë universiteteve. Karotat janë pikërisht përgjysmim tarifash, 100.000 lekë i vjetër për studentët e ekselencës, ofrimi nga DAP-i, nga Departamenti i Administratës Publike, për ofrime vëndesh punës që ka dhe një lloj ku është meritokracia, pastaj në kuptimin e garës në konkurim për të zënë një vend pune, por tek VKM do ndalesha. Ministria, për mua, paktën shikohet si një institucion, është një institucion politik. Si një institucion politik, më thoni, do arrit të bëj vlerësimin akademik. Cilët do të jenë këta persona në Ministrinë e Arsimit, të cilët do të bëjnë vlerësimin akademik të titujve, doktoraturave që janë marrë apo titujve. Po ashtu, kjo është një cënim i autonomisë, pasi kjo është tagër, është komplet detyrë e universiteteve, e institucioneve të arsimit lartë. Pra është një rimarrje e autonomisë, nga dënia është rimarrje. S'ka autonomi, jo rimarrje, se s'është dhënë me ligjin autonomia nuk është dhënë universiteteve. Është shtypur autonomia dhe ne prandaj studentët në një farë mënyrë indirekt, por tashmë e kanë kuptuar që ligji është deciziv, suprimimi i ligjit, abrogimi i ligjit është deciziv për këtë për të plotësuar kërkesat e studentëve, por gjithashtu dhe të pedagogëve, sepse edhe pedagogët në këto 3 vjet kanë qenë gjithmonë kundra ligjit të arsimit lartë. Një tjetër, autonomia është cënuar, është në një VKM për performancën në mësimdhënie dhe performancën e pedagogëve. Askalit, që është Agjencia e Sigurimit të Cilësisë në arsimin e lartë, është një agjenci që e ka të qartë detyrat të themi ose tagrin kompetencat e veta dhe nuk ka kompetencë për të parë sigurinë e mësimdhënies pedagogut, por sigurinë dhe cilësinë gjithashtu të programeve të universiteteve. Pra ka një overlap, ka një mbivënie kompetencash, një agjencie që nuk është antikushtetuese, por në momentin që ne nuk kemi këtë ngërçin kushtetues në Shqipëri që s'ke gjykatë kushtetuese. Nuk e ku ta nkemosh. Atëherë ç'a bie? I bie që pikërisht ky është ai shkopi pra që i bie të universitetit. Jo vetëm që nuk adreson zgjidhjet, por ka mundësi të fuzuar në autonominë e universiteteve. Ja, sepse është VKM zyrtare, është shpallur në vletoren zyrtare, është bërë e vlefshme dhe mungesë gjykatës kushtetuese, ne jemi prapë në një ngërsh, në kuptimin që Ministria që është një institucion politik, merë shkel ligjin dhe suprimon jetën në arsimin e lartë. Më shumë se kaq. Atëherë, kryeministri thotë që unë jam protestuesi, unë jam duke protestuar. Kjo mund të merret në 2 drejtime. Kemi një drejtim që është mediatik, në kuptimin që ai nuk do të jetë targeti, po targeti të kalojë dikush tjetër. Tani se kush është sigurisht spinning mbaron procesin deri në fund, sepse kush është targeti? Targeti një nomenklatura, po themi, apo administrata, burokracia universitare. Ata e kanë gjithë fajin dhe u bë spinning më parë. Dhe problemi i dytë është që nga që i kthehet protestues, tani përveç spinning mediatik ku publiku e kthen targetin, thotë nuk e ka fajin qeveria dhe kryeministri, por e kanë fajin pedagogët, e kanë fajin dekanati, e ka fajin senati, e ka fajin rektori etj. Kemi pjesën përmbajtësore, ku kalojmë në një situatë me vendime ekzekutive që shkel edhe ky ligj që këta vetë kanë votuar. Pra nuk jo vetëm që shkelen parime, po shkel edhe vetë ligj që këta kanë dhe thotë ligji kalojmë janë ligjin tani, hajde fillojmë operojmë me hu. Pra praktikisht ligji ka rënë edhe duke anashkaluar në këtë formë apo duke e shkelur. Plus ka dhe një problem, më fal. Jo, s'ka problem. Këtu tani po operohet me hu, me terror, me frikë, dhe po fajsohen pedagogët, kur pedagogët po thonë që hajde të hapim një debat. Pse që ka qenë thmeshme të hapësh një debat për një ligj? Nëse ju jeni atje, se problemi është që kryeministri merret me kërkesat e studentëve. Shumë mirë, po keni parasysh një gjë që kërkesat e studentëve janë bërë një situatë ku ata kërkesa në fakt s'kan asnjë emër, nuk di kush i ka shkruar. Nuk po them që s'ekzistojnë, nuk po them që janë të padrejta.
Patjetër, po sepse vendosën të mos ishin kohë. Janë kërkesa shumë të drejta, po nuk mjaftojnë për të rregulluar gjendjen e arsimit. Pra ju mendoni që tashmë pedagogët duhet jenë pjesë e kësaj proteste. Në fakt ka një lloj distancimi, ka një lloj her pas here shoh që ka një lloj tentative të pedagogëve për të qëndruar larg, është protesta e tyre, Senati i Universitetit të Tiranës e ka mbështet, ka dalë me deklaratë. Senati i mos gaboj Universitetit të Arteve, po ashtu ka dalë. Mjekësia gjithashtu ka dalë. Disa senate, Universiteti i Shkodrës, po ashtu mos gaboj, i Korçës gjithashtu kanë dalë me deklarata zyrtare që mbështesin. Pra jemi në situatë shumë të rrezikshme, sepse mund nga kjo protestë në vend që të përmirësohet mund të përkeqësohet. Çdo thotë përgjithësimi i tarifeve pa rrit buxhetin, do thotë që ne hyjmë më pak para këtu. Ky granti nuk dihet nga vjen dhe si vjen, nga janë këto para, se në dyshim buxheti nuk po bën, nga vjen. Janë diku 10-12 milionë euro nga llogaritet parafërsisht. Ku dalin këta para? S'kemi asgjë që do thotë universiteti. Studentët duhet të kuptojnë që momentin që ata e kanë adresuar protestën mund të kthesh të ideja është këtu, domethënë mund të qellojë që kërkesa e përgjysmimit të realizohet, buxheti në universitet të ulet dhe cilësia të bjerë. Që do thotë ju me më pak para do bleni një mall më skarco edhe më me pak cilësi. Që do thotë duhet bërë pak kujdes sepse duke kërkuar me dojë mos përgjysmimin që është e drejtë, duhet kërkuar pa diskutim rritja e buxhetit, se nuk ka kuptim përgjysmimin pa rritjen e buxhetit, sepse çfarë ndodh domethënë, unë do paguaj më pak, universiteti do ketë më pak para, do bjerë cilësia e arsimit, do bjerë cilësia e diplomave dhe gjithçka tjetër. Pra ku ishim, asgjë kundi, ku vajtëm, asgjë kundi prap, domethënë ishim mund të ndodhi ky lloj kaosi. Prandaj unë kam insistuar shumë fort që kjo duhet një trajtim për mendimin tim politik të gjës, që do thotë trajtim politik, do thotë që kryeministri tani ka marrë kërkesat e studentëve. Kryeministri nuk mund t'i marrin provim studentët, del atje dhe i bë kështu me tik, thotë, ç'është kjo kërkesa, po e bëjmë se bëjmë. Nuk mundet që një institucion vendimar, nuk mund si institucion politik të merret vetëm me kërkesat e studentëve, po duhet kuptojë ku është kriza dhe të propozojë ndryshime politike, ndryshime në ligj, ndryshime që kanë bëjnë. Jemi akoma tek pasoja, nuk kemi shkuar tek shkaku. Po s'kemi vajt fare tek shkaku. Bashkuar me ne Ervin edhe një emër i njohur i publicistikës, është gazetar, është edhe kritik arti, zoti Agim Baçi, që kam nderën dhe kënaqësinë ta kem në këtë program të parë të Temporas. E kam Agimin. Agim të kërkoj ndjes për këtë pritje. Mirë se më erdhe. Të kërkoj ndjes për të pritje ullur, po në këto kushte jemi, këto kohë jemi, këto janë kohërat që jetojmë, o Tempora, o Mores. Agim, po e ndjek debatin? Po e ndjekja debatin. Si po e ndjek të protest? Si po e përjeton? Tani shumë gjëra u thanë këtu, po ka disa etapa në fakt protesta që duhet parë, sepse që u agravua këtu, erdhi si pasojë një nëmlësimi në fillim që i bëri kryeministri për në mënyrën gati arrogante që i cilësoj si ngelës, pastaj ishte një gabim klasik, sepse protestat e studentëve përgjithsisht shumë kanë nisur për gjëra duket si në pamje të vogla, por pastaj ndryshimet e mëdha kanë nisur nga kërkesa shumë të vogla. Dhe për ironi të fatit është që nuk dështojnë. Zakonisht nuk dështojnë. Domethënë sepse për sa kohë auditorët janë bosh, problemi është. Ne mund të themi që nuk ka shumë njerëz para kryeministrisë, por problemi është. Pastaj nuk zgjidhet duke u copëzuar, sepse pati një ide, për shembull, sigur trajtonte Kamzën veç, Vlorën veç, Elbasanin veç, por në fakt është një protestë e gjitha që kërkon vëmendje. Dhe në konceptin e protestës se ka një logjikë që dëgjoj që kanë negocim. Në fakt protestat nuk kanë kokë, kështu janë protestat popullore, që nuk kanë përfaqësi. Në momentin që bëjmë përfaqësi, ato bëhen grup interesi i vogël dhe zvoglohen. Absolutisht dhe lehtësisht të përdorshme. Dhe ndoshta ka qenë hera parë sepse kryeministri u gjet ngushtë për shkak se deri tani debatet i kishte kontrolluar dhe u gjet para dy sfidave. U gjet përballë një gjuhë që e ka përdorur ai me këto memet dhe u gjet përballë një sfide që ato nuk tërhiqen lehtë, domethënë dhe nuk janë si grupet e tjera të interesit që Ja po janë Agim, kush e do fjallën nga... Po, Agim, dështoj diçka, më thuaj. Jo, kam djegur, them që... Kush do flasi? Po, vajza që nuk ka folur ende, po tjetër të ka... Mirë, të flasi vajza se nuk duat më mërziteni sot. Nuk duat në asnjë mënyrë. Zëri juaj është shumë i rëndësishëm, më thuaj dashur. Problemi thelbësor mendoj unë është fakti që... Audio në studio?
Problemi thelbësor është fakti që merrem vendimarrje, ne nuk pyetemi dhe pastaj thjesht I pranojmë ato. Ky është problemi. Nuk shkuat në dialog, thot kryeministri. Po problemi është që në momentin që kur u vendos ligji për arsimin e lartë, nuk kërkoi njëri dialog me ne. Asnjë nuk na pyeti, u bë dhe gjithë e pranuan. Dhe arriti një pikë ku nuk pranohet dot më situata ku ndodhemi. Mosimdhënia është shumë jo cilësore. Nuk kemi laborator, nuk kemi klasa, nuk kemi karrige ku tulemi, rrim 100 veta në një sallë që është me 30 karrige dhe normalisht mësimi nuk mund të zhvillohet, bëhet e pamundur për pedagogët, bëhet e pamundur për studentët dhe më pas, më kryesorja ne nuk kemi kërkim shkencor. Domethënë ne marrim një diplomë pa patur kërkim shkencor. Si mund të specializohem unë për diçka të caktuar, në momentin që unë nuk jam thelluar asaj fushë. Dhe kjo është shumë problematike. Kushtë ka penguar, si e shikon pengesën e kërkimit shkencor personalisht? Po, unë mendoj se thelpsor është dhe fakti që ne nuk kemi lektura. Nuk kemi libra... Literaturës të pengon që të thellohesh në kërkimin shkencor? Po, pikërisht, dhe kjo. Më fal? Mikrofonin, se nuk dëgjojeni. Marrja e fondeve për privatin. Po si mund të pengoj kjo ty për shembull që të thellohesh në një metodë të kërkuar? Po normalisht, sepse ne fillimisht kemi leksione që na jepen të përkthyera nga Google Translate. Okej, se dua që t'ju ndihmoj që t'i artikuloni problemet tuaja. Çfarë të pengon ty që ta lexosh në anglisht atë gjë që është përkthyer keq? Por jo gjithë studentët janë të studiuar në gjuhën angleze. Ju jeni master apo jeni bachelor? Unë për shembull jam viti 3 bachelor. Unë jam njohse gjuhës angleze, por nuk mund të thuash nuk mund të themi që 100 student përndes e din gjuhën angleze. Është që t'ju ndihmosh juve që të artikuloni tamam problemet që të mos I fusni të gjitha gjërat në një. Unë jam për një hap tjetër shumë të rëndësishëm, meqense nisën që Ja, vajza e merr sa të mbaroj dialogin. E kisha edhe tek një pasojë shumë e madhe sepse në këto vite është krijuar një elitë e gënjeshët për shkak të lejimit që kanë bërë për plagjaturat, ato të cilët vinin nga një mediokritet I thellë deri në 90-ën, nga një plagjaturë që e kanë bërë dhe po të shohim ose I kanë zhdukur fare doktoraturat e mëparshme. Flet përpara viteve 90. Dhe për të mbijetuar ato kanë lejuar, unë akuzoj që e kanë lejuar me dashje që të bëhet kjo lloj zallamahije me plagjaturat që ato të kenë mundësi të I fajsojnë ata, domethënë sepse madje kryeministri fliste për doktoraturat marra për 3 muaj, për pedagog që kanë drejtuar deri në 41 doktorant. Unë nuk them që duhet të flasi kryeministri për këtë, domethënë sepse prap nuk e njeh fushën. Nuk e njeh, domethënë numri 1 është. Jo, e pranon kryeministri që nuk e njeh dhe nuk ka qenë informuar madje. Po kryeministri vajza me bluzë të verdhë ka mundësi që të krijojë atë lehtësinë që e ka gjithë bota për të verifikuar, sepse verifikohen kollaj, ka një mekanizëm për të verifikuar. Se për mua një nga vjedhjet më të rëndësishme dhe më të rënda, më të pa rikuperueshme është vjedhja e mendimit. Dhe nëse ne kemi lejuar gjatë këtyre viteve vjedhjen e mendimit, do të thënë gjithë to janë pasojë. Agim këtë çështjen e plagjaturës e shikon dhe si një mënyrë për të shantazhuar dhe për të përdorur. Është momenti që studentët, po, ato që mund të shantazhohen kollaj fare, ato të cilët janë pjesë e plagjaturës, dhe janë pjesë e një shantazhi sepse duan të ruajnë. Është pashmangshme në mënyrën se si janë drejtuar deri tani. Lutem se më kanë ngelur fytyrën. Po patjetër. E kanë përballë, domethënë ka përvojë goxha me protestën, edhe e di që sa herë është bërë një grup interesi, rreziku për t'i blerë ato dhe për t'i manipuluar ka qenë I kollajshëm. Kemi rastin e teatrit që ai vini ka ndjekur që nga fillimi. Çështja është që këtu studentët është një çështje shumë më e madhe. Ato protestojnë, vërtet e nisën me një gjë kështu, por ajo si thon topi borës bëhet ortek dhe kërkojnë një nga gjërat më të rëndësishme, ato duan shpresë që të jetojnë në këtë vend. Është makro. Pra janë të gjitha gjërat rrotullohen në këtë pikë, por unë do e shtoja si pikë që është shumë e rëndësishme që ato të kërkojnë pastrimin e universiteteve pikërisht nga ato të cilët kanë lejuar vjedhjen e mendimit. Çudi se nuk flitet për rektorët dhe për dekanët në këtë histori. Ja sa të mbaroj Lira dhe direkt këty. Po Lira. Ka një problem shumë të madh që të mos I ikim këtij diskutimi për plagjaturën. Të gjitha universitetet në botë konkurrojnë me njëra tjetrën pikërisht për tolerancën që kanë zero ndaj plagjaturës. Sa më I pastër të jetë universiteti, aq më I madh është reputacioni I tij, aq më shumë thellohet kërkimi shkencor të tjera me radhë. Nuk ka qeveri në botë që e rregullon plagjaturën nëpër universitete. Janë vetë ato që e rregullojnë dhe është në interesin e vetë universitetit që të ketë cilësi të jashtëzakonshme. Dëgjoni me vëmendje, trembuni e ju, jo vetëm për plagjaturat e doktoraturat e profesorëve doktorëve, por imagjinoni tani që 150.000 studentë që janë diplomuar pothuajse në 4-5 vitet e fundit, të marrin secilën tezë masteri tuaj që është detyrueshme të ruhet në universitetet shqiptare për një periudhë të caktuar disa vjeçare, ta marrim atë dhe ta vendosim në formë elektronike, ta marrim të gjejmë plagjaturat që janë pothuajse 100%, akoma më tepër të thellohet kjo dhe nëse shkojmë që çdo ese që kërkohet për të dorëzuar nga secili pedagog I lëndëstuar, duhet që në mënyrë kategorike të mos kaloj 2%
të cituar nga të tjerët, jo më të flasim për plagjatura, edhe kemi parë të gjithë, me që se jemi edhe pedagog, kemi parë edhe esej që kanë ardhur 100%, edhe emrin kanë arruar që ta ndryshojnë në kryet e eses. Problemi nuk është vetëm të një palë. Këtu është problemi shumë i thellë, shumë palë, jam duke u ndihmuar juve, jo duke u sulmuar. Njëkohësisht edhe Mikrofoni, vajza, fol. Shiko, mund ta bëni të debatën, nuk ka asgjë të keqe. Lutem. Edhe për ju, nuk bën asnjë gjë të keqe gjithë pastrimi i universiteteve nga plagjaturat për të gjithë, për pedagogët dhe për studentët. Vetëm përpara ka për ta çuar, vetëm kërkimi shkencor dhe cilësia në arsim nuk mund të bëhet nëse ne linçojmë pedagogët edhe harrojmë që faji qëndron edhe tek është faji jon, por që edhe ju jeni mësuar me këtë rrugën e dorëzimit të eseve në momentin e fundit. Ju bëni sikur punoni, ne bëjmë sikur ju vëmë notën, ne bëjmë sikur bëjmë doktoraturat, ju bëni sikur na dëgjoni. Vajza, një moment, po mund të tërysh. Djali, vetëm një moment se ka vajza mikrofon. Dua të prek një çështje shumë të rëndësishme, që një ndër pikat shumë problematike e ligjit të arsimit lartë është fondi që ai kalon për universitetet private. Për shembull, ky ligj e quan universitetin privat si publik të pavarur dhe në këtë mënyrë aktualisht ne paguajmë 65% buxhetit të arsimit lartë dhe 35% e paguan qeveria. Dhe nga ky 35% qeveria duke e quajtur universitetin privat, publik të pavarur, me anë të 3 mënyrave si bursat e ekselencës, doktoratuar dhe kërkimet shkencore, i kalon automatikisht fondet tek universiteti privat. Dhe gjithashtu fut në konkurrencë universitetin publik shtetëror me universitetin publik të pavarur pra privatin, siç ai do ta quajë tek ligji i arsimit lartë. Ju shqetëson kjo që mund të jetë një mënyrë për dëmtuar dhe universitetin publik? Po pra, dhe qëllimi i kësaj metode është që duke i futur këto të dyja në konkurrencë me njëra tjetrën, ne e dim se cila e ka cilësinë më të lartë, duke qenë se tek privati investohet më tepër, duke qenë se është biznes në fundit, nuk është. Kush e do fjalën tjetër nga studentët, sepse më presin dhe të tjerë për të hyrë në këtë studio? Në këtë pikë, ne duhet të kërkojmë ndryshimin që jashtë ai konkuron të privati dhe kur humbë të privati konkuron të shtetërori. Këtu ndodhet kundërta. Kur humbë të shtetërori konkuron të privati. Pra, nëse ne kërkojmë një gjë, kërkojmë që të privati mos investohet në kurriz të shtetërori. Unë kam lexuar një status shumë bukur në Facebook i cili thoshte: "Më dilemat në dekadat që vijnë nuk do të jenë me ignorancën edhe me padijen, por do të jenë me ignorantët e diplomuar." Këtu është gjithë problemi. Dilema jam në madhe. Vajza, disa vitesh e kam quajtur bombë sociale të gjithë këto. Bombë sociale. Masën e madhe. Të pranojmë të gjithë. Vajza, kërkesat ekonomike, pa cilësinë në arsim do të ishin. A mund ta vazhdoj? Patjetër. Do të thënë gjë shumë të shkurtër në lidhje me kronikën që ju e kishit bërë, për gjithë ata që thonë se pse u kujtuan pikërisht tani studentët me ngrit zërin dhe kush i ka ngrit. Jo, studentët këtu kanë qenë që në 2014 e kanë ngrit zërin kundër ligjit të arsimit lartë, edhe për gjithë ata që thonë se studentët nuk e kuptojnë ligjin e arsimit lartë, e kemi parë në artikulimin që ja kanë bërë ligjit të arsimit lartë, e kuptojnë dhe kanë arrit me ja bë kritikën. E kemi parë nëpër studiot edhe në shesh, gjithë studentët e kuptojnë ligjin e arsimit lartë që nuk shkon edhe ja kanë bë, siç e thash, kritikën. Nga je, më origjinë? Unë jam nga Berati dhe studioj për gazetari. Po më fisje si gege, prandaj më bëri përshtypje. Dakor, djali këtu, kush ka mbetur pa folur? Vajza Bionde ka mbetur pa folur. Edhe djali me Kaçurella. Mikrofonin. S'kam folur as S'ka folur. Mirë, thuaje fjalin. Përshëndetje dhe urime për emisionin. Faleminderit. Doja t'i shtoja deklaratës kolegës, domethënë se jo vetëm studentët kanë protestuar, por në mënyrën tyre edhe pedagogët e kanë kundërshtuar reformën në arsim, kanë kundërshtuar shumë fort, duke nisur që nga fakulteti im që jam fakulteti drejtësisë, duke parë gjithë ato mangësinë që i kemi përmendur e stërpërmendur. Por problemi domethënë qëndron tek zoti kryeministër që tani edhe pse studentët po bojkotojnë, edhe pse studentët janë në shesh, ai akoma vazhdon të tallet me studentët me ato paktet apo ato paketet kanceroze për arsimin. Realisht paketa kanceroze për arsimin. Paket kanceroze e quajte. Vajza? Dhe mund ta them që duhet ndërmarr hapa konkret, domethënë në menaxhimin, në dhënien e fondeve duhet 5% të akordoj fonde për konviktet sepse jemi në gjendje skandaloze apo do konviktet. Pash edhe kronikën e ZDF-s, kanalit gjerman, i cili kishte arritur të hynte në konvikte. Konviktet mund të them që të heqi fondet e luksit, mjafton 120 milionë euro Shqipëria fonde luksi. Pamjet e konvikteve sepse i kemi regjia, në qoftë se keni të mundur, pak ju lutem pamjet e konvikteve, sepse është pjesë e një fakt check që ne kemi bërë lidhur me propozimet që ka bërë kryeministri i vendit, unë nga që nuk kam kohë për t'i dhënë të gjitha, për një arsye shumë thjesht, sepse studentët që kanë ardhur sot ishin shumë më tepër se ata që kishin ftuar ne, kanë dashur të vinë dhe unë do t'ja jap mundësinë. Atëherë këtu janë pamjet e konvikteve?
Dhe konviktet duhet të investohet realisht në konvikte. Po. Jo të bëhen konvikte me shigjeta, si që bëri pallati me shigjeta fasada, duhen konvikte studentët, edhe diçka të fundit, kemi arsimin më të shtrenjtë dhe cilësinë më të ulët në arsim. Dakor, ky është raport një shpërpjestim që duhet rregulluar. Kush nuk ka folur tjetër? Një gjë tjetër që duhet të rregulloni, mos bëni përgjithësime, ose të kemi shifra, ose krahasoni. Unë desha ta merrem tre sa më koncentruar, të lutem. Studentët pas paktit dhe ligjin e arsim. Studentët pas paktit kujtuan se, disa studentë, më thënë, kujtuan se u zgjidh çështja. Ndërsa unë them për 8 pikat e paktit, sepse jam student i drejtësisë. Desha tosha, 8 pikat e paktit janë me VKM. Ligji për arsimin e lartë i kërkon me aktin nënligjore. Tani, po të marrim kartën e studentit. Janë bërë reduktime, janë shtuar pikat. Sa duhet reduktimi? Nuk është bërë asnjë gjë për këtë pjesë. Ju shqetëson fakti që këto janë bërë me VKM? Pra, që nuk kalojnë nga parlamenti? Na shqetëson fakti sepse nesër ato mund, siç u bën ato mund të hiqet. Pastaj, është një nga argumentet kryesore. Në ligjin më përpara ka qenë pjesëmarrje 20% e studentëve, sot është 10%. Mendoj se do bëhet 50%, por këtë nuk e besoj. Neni 3 për ligjin për arsimin e lartë është autonomia e lirë. Kur është autonomia e lirë? Kur bordet e arsimit merren nga Ministria e Arsimit, zgjidhen nga Ministria e Arsimit. Pastaj kalojmë te pse kërkojmë shfuqizimin e ligjit për arsimin e lartë. Preket autonomia e ligjit që është pjesa më kryesore e arsimit të lartë. Aktet nënligjore nuk bën, por bën me VKM që shkojnë në antiligjshmëri të ligjit për arsimin e lartë. Studentët duhet të vazhdojnë bojkotin siç kanë vazhduar sot dhe të themi që këto pika nga këto pika asnjë nuk është plotësuar. Dhe një gjë fundit. Schopenhauer ka thënë, e vërteta në fillim përqeshet, pastaj sulmohet dhe në fund pranohet. Në këtë fazë jemi te sulmimi. Në fund gjitha e vërtet do pranohet dhe do plotësohet. Dakor. Atëherë, meqense jam me kohë, vetëm një fjalitë, lutem sepse duhet fus reklamën. Më thuaj. Irina Kotorri nga Departamenti i Gazetarisë. Atëherë unë do të prekja pak vlefshmërisë e diplomës. Duke qenë se unë jam në vitin e fundit dhe së shpejti do të marr diplomë, do të diplomohem. Që do të thotë, për të konkuruar në një vend pune, pra po marr një shembull privatin, unë vi nga universiteti publik, ndërsa nëse do të kem përballë një student nga universiteti privat, do të konkurrojmë për të njëjtin vend pune, sigurisht që me konkurrencë ai do ta fitojë vendin e punës me të drejtë ligjore, sepse universiteti im nuk është i akredituar dhe unë jam pa diplomë. Është gabim. Po, është shumë e vërtet, kështu që është bërë, domethënë, akreditimi i programeve. Aty ka ideja e vlefshmërisë së diplomës. Po, pra, pikërisht për këtë gjë. Pse e ke gabim? E ke gabim sepse, për shembull, universitetet publike deri Universiteti i Tiranës tashmë e ka marrë dhe akreditimin institucional, 4 vjeçar, duhet ta merrte 6 vjet, por si gjithë tjerët ja dhanë 4 vjeçar, dhe menjëherë mbas akreditimit institucional bëhen procedurat, pra do një çik kohë, e kemi marrë mos gaboj në shtator. Si program studimi po, por si universitet flas, pra, si universitet, po të them, pra, si universitet e gazetaria. Po pra, dhe unë jam shumë sigurt se jam pjesë edhe e senatit që i di ca gjëra. Pra, Universiteti i Tiranës ka marrë akreditimin institucional dhe Universiteti i Tiranës po bëhet gati të bëjë kërkesën për akreditimin e akademik që quhet, edhe njohja ajo që the për njohja të mirë, se jemi në faza. Nuk është bërë sepse procesin duhet bëhet institucional një herë, pastaj të bëhet Jo, jemi në faza. Dhe jemi nga shtatori, jemi në proces. Kjo është lajmi që mësojmë sot se zëshemi është pjesë e senatit. Ju lutem. Ju varet nga niveli nga askali, sepse Universiteti i Tiranës bën kërkesën dhe pastaj varet nga Agjencia e Sigurimit të Cilësisë. Duhet të hyjë në reklam, dhe vetëm një moment. Do të ndalim vetëm për pak minuta publicitet, por do doja, në qoftë se është gjithmonë e mundur, më konfirmon Enkel Gurakuqi që është regjizori, në këtë rast është mbreti, nëse mundet, është një personazh X, kështu e kemi quajtur në Tempora X, dhe X është lloj fjalësh sepse është edhe X personazh i banjohur, po është edhe dhjeta, që gjithmonë do të jetë ky personazh, një njeri i cili është larg politikës për fatin e mirë, që bën një këndvështrim të vetin lidhur me 10 gjëra që ne mund të mësojmë nga fakte të ndryshme. Dhe mua më pëlqen, qoftë dhe për t'i inkurajuar studentë dashur. E di që çdo pikë nuk e zgjidhim dot këtu, ne i themi, por në këtë moment ku ndodhet protesta, kam përshtypjen se keni shumë nevojë të dëgjoni, çfarë mësuam ne, 10 gjërat që mësuam ne nga protesta e studentëve. Dhe nisim kështu.
Protesta rinore hoqi goshdën e ndryshkur në trut e njerëzis. Ajo erdhi në momentin më të keq, atëherë kur nuk pritej, atëherë kur ndjenja e panikut dhe ikjes ishte mbizotruese, kur sondazhet tregonin një psikologji lufte. Ajo ktheu shpresën dhe theu idenë se ky vend nuk bëhet. Studentët na treguan rrugën si bëhet. Protesta solli shpresë. 2. Protesta evokoi dhjetorin 90, kur ra komunizmi. Njerëzit e identifikuan me të, sepse ata shpresonin që të binte demokratura. Të rëzoi establishmenti gjakpirës, pas pothuaj 3 dekadesh, ky sistem ekonomiko-politiko-mediatik ka dështuar në mënyrë flagrante. Protesta goditi sistemin. 3. Protesta ishte e paqët, e vrullt, e freskët, ndonjë paqartësi që u shfaqi bëri atë edhe më të bukur në sytë e njerëzve. Ajo nuk pati kohë, por kjo e bëri më efikase. Protesta ishte inteligjente. 4. Protesta ja mbylli gojën propagandës qeveritare dhe medias së shitur, bashkë me analistët gore. Ajo kishte stilin e vet, memet. Rrjetet sociale fituan e përsi mbi mediat tradicionale. Analistët u zhdukën nga studio televizive, fladi rinorisht zbythi, protesta zhbëri propagandën. 5. Protesta erozoi mitin e kryeministrit arrogant dhe kaproç. Studentët e qashtër dhe të drejtë për drejtë vlerësuan arsenalin gjuhësor të nxënësit Konicës dhe të Nolit. Protesta i bëri radiografi pushtetit dhe nxori atë lakuriq, të plakur, të lodhur e të trembur. Protesta goditi kreun. 6. Protesta hoqi zvarr qeverinë, përgjysmoi e detyroi të kërcente të pupthi, duke miratuar vendime pafund brenda një nate. Protesta shembi qeverinë. 7. Protesta nuk u politizua edhe pse u tentua nga pushteti. Protesta bëri që pushteti të vetë korrigjohej, të reflektonte, të kërkonte gabimet tek vetja, gjë që nuk kishte ndodhur asnjëherë gjatë tyre viteve rilindese, ku kishin parë vetëm arritje, reforma transformiste, protesta nuk u politizua. Protesta përshtylloi llumin universitar, duke treguar abuzimet, korrupsionin, plagjaturat, nepotizmin, kushtet mjerane, ku dërgjet universiteti publik. Kjo është një fitore e madhe që premton shumë. Pati edhe dorëheqje drejt për së drejtit pedagogëve të shnatyruar. Protesta reformoi universitetin. Kjo protest u përkra nga i gjithë populli, i cili jo vetëm doli në krah të studentëve, ju lutem në full screen edhe pamjet se më pëlqejnë shumë, por i ndihmoi sa mundi me ushqime, bazë materiale, mbështetje morale. Protesta elektrizoi popullin. Dhe e fundit, protesta minoi idenë e dialogut në përkrahje të idesë së përgjegjshmërisë. Dialog për hir të dialogut nuk ka. Me gjithë investimin e madh për të sajuar dialog, ky investim dështoi me turp dhe qesëndisje. S'ka dialog me ligjin dhe me zbatimin e tij. Protesta kërkoi sinqeritet qeverisës. Kjo ishte për ju. Në fakt një gjetje, le të them që kam huazuar deri diku tek gjetja e Enkildemit me Tom Cookën, u fshe pas këtij anonimati për një kohë të gjatë, ku i dihet edhe personazh unik ndonjëherë do të bëhet publik. Publicitet për të rikthyer në studio. Kjo është Tempora, këto janë kohët që jetojnë, studentët i lënë në radhën njëri tjetrit, kanë ardhur shumë në ambientet tonë. Djali? Hajde afro. Në mikrofonin tim? Si është puna? Okej, atëre kisha disa replika. Dëgjohet djali apo jemi në se po improvizojt gjithçka këtu? Ma kalo pak mikrofonin. Ma kalo pak mikrofonin. Se protestën, kemi sjell një copës protest në kohët që jetojmë, më thuaj? Okej, atëre ato që po ju thoja, e para u foltu në panel se mund përdorin librat në anglisht. Pra, unë jam totalisht kundra, sepse libri në anglisht përdoret atyre kur duhet, por shqiptarët flasin anglisht për mendojnë shqip. Çka do të thotë që informacioni nuk do të përthithet i gjithi nga studentët, nëse përdoret literatura e huaj, dhe sa do të jetë ose sa jemi ne, sa është besueshmëria që ky informacion ka ardhur i saktë tek studenti, sepse do të merret pra nga interneti. Tjetra, në fakultetin tim është hequr pra tema e diplomës dhe është vendosur një provim formimi. Pra një student inxhinierie që si mund të thotë vetes nesër inxhinier, por ai ka bërë thjesht teori. Ai mund të jetë një teoricien i mirë, por nuk mund të jetë një inxhinier zbatues i mirë, as më tepër që mund ta meritojë atë emër. Vetëm reklama duhani në studion e Temporas nuk lejohen. Dhe diçka shumë kryesore. Si mund të punojë një profesor, pra për kërkimin shkencor, kur fondet për kërkimin shkencor janë jo më shumë se sa 150 lekë të reja. Pra që janë të pamjaftueshme. Dhe si mund të punoj profesori im që qëndron nga ora 8 pra e mëngjesit deri në orën 7 darkës, duke marrë pra 1 për 1 studentët, duke u marrë me studentët 1 për 1, ku pagesa që ai merr shumëzohet me një koeficient 0,8 pra, për koeficient për orë.
për seminare dhe shumëzohet me një koeficient 1 për leksionet. Çka do të thotë që nuk merr. E di që më ka zënë fytyrën e Nkel Gurakuqi, po kjo është fytyra e protestës tani, kështu që nuk merr më shumë se sa një mësues që jep në fillore. Po çfarë halli ke ti, je pedagog vet apo çfarë halli pedagog vet tani? Një profesor që nuk paguhet normalisht, që nuk e ka, po normalisht sepse financa ai atë e bën që të jetojë keq. Atëherë pedagogu një lloj si polici, si mjeku, si infermieri. Sa vjet ka që nuk funksionon libri universitar dhe ju tentoni që t'i bëni vetë librat tuaj. Pra kostoja një libri shkon nga 6 milion lekë të vjetra në 12. Çu funksionon? Më duket se kanë pedagogët. Jo, ti jemi realist. Si mund ta botosh ti një libër? Si mund ta botosh ti një libër ku ti nuk i ke paratë e mjaftueshme? Nuk i ke paratë e mjaftueshme. Në protestë jemi. E fundit. Se pas ke ardhur, më morë dhe mikrofonin, më pushtove temporën. Më kryesorja. Përse universitetet, flas këtu për Universitetin Politeknik, që është universitet që mund të prodhoj para, dhe jo vetëm që mund t'i mbuloj shpenzimet e veta, por mund të derdhi bonuse, se mund të derdhi para. Nuk futet në skemën e tenderimeve ose në skemën e projektimit të veprave industriale dhe në veprave të vendit. Fare mirë ato. Tani do të bëj një pyetje të drejtë dhe më përgjigj sinqerisht dhe me fakte. Nëse e bën këtë, ti beson vërtet që produktet tuaja do të jenë të konkurrueshme? Do të jenë më të mira, sepse unë kam kaluar më të mira se kush? Të gjitha ato studie projektimi që bëjnë projektet e rrugëve, projektet një student do të vinë në gjendje të konkurrojë ato? Po, unë e kam kaluar për duara dhe me gabime. Në sa konkurse venturing capitals ke marrë ti pjesë? Unë kam marrë pjesë në disa trajnime. Trajnime apo ke marrë pjesë në idetë e në pitching evente? Kryesisht nuk po e personalizoj. Jam duke të thënë që të jemi realist brenda kërkesave dhe ëndrave. Jemi realist dhe jemi të bindur që ne ja dalim. Ne ja dalim. Edhe unë gjithashtu kam shumë besim te ju. Përpara se të fillojmë, megjithëse kam Olgertin, vetëm një sekond. Ja, vetëm një çast, sepse edhe kjo fytyrë e protestës është një lajm shumë i mirë për shqiptarët. Shpërthimi fantazistë, ne kemi një kritik arti këtu. Gimbaçi si kritik arti, se ta gjykonit këtë? Shiko, kjo e vuri dhe në pozitën më të vështirë ndoshta kryeministin, sepse e sulmoi pikërisht tek ato që e mbante pikën më të fortë për të bërë batuta. Fakt këto shpërthyen edhe siç kanë moshën vitale, domethënë, dhe me vitalitetin që i vjen për shtat, i vjen natyrshëm. E vënë përballë arrogancës dhe tregon që nuk i mund dot me arrogancë. Mund është vetëm duke i argumentuar, duke i qeverisur mirë dhe duke i plotësuar gjërat që ato dëshirojnë, sepse përmes tyre ato kërkojnë të jetojnë në këtë vend. Eksakt. Kërkojnë ta ndërtojnë jetën këtu. Këtu kam Olgertin, që është një nga fantazistët, që është mesi i një grupit studentëve. Mikrofonin. Mesi letari, fantazisti. Jo nga arti. Më vjen të qesh sepse unë kur kam parë punët e studentëve, fantazisti, unë kur kam parë punët e studentëve, kam mbetur pak e manitur nga ky shpërthim fantazie. Nuk e dinim që kishim student kaq talentuar. Olgert, më thuaj. Në fakt, unë nuk është se kam ndonjë merit shumë të madhe në këtë gjë, pasi unë studioj për piktur dhe komunikim dizajn, po ajo që më ka surprizuar mua kanë qenë studentët edhe ndihem shumë inferior kur shoh aq shumë pankarta, aq shumë krimtari nga gjithë tjerë. Po konkurohesh fuqishëm. Unë thjesht i jap pjesën finale të gjithë atij. Çfarë më ke vënë? Këto janë se nuk çohem dot, po këto janë pjesë. Enkeli na ndihmon dot ti shohim pamjet? Janë tabelat ku tregojnë në çdo shtet ku ka shkuar studentët që për të studiuar në diasporë. Kjo ka qenë pjesë një nga ditëve të protestës, ku ne kishim ftuar studentët e diasporës për të protestuar në shesh dhe i kishim simbolizuar me këtë perin për t'i bashkuar. Sa fëmijë ministrash janë në këto shtete, apo zyrtarësh të lartë? Keni bërë një statistikë? Do t'i theni dhe po thoj se gjithë, s'ka. Tjetër çfarë keni sjellë sot në studio? Ishte kjo paketa, ne kemi mbuluar, se pjesa tjetër ka qenë pjesa me balonat, kanë patur çdo ditë nga data 21 dhjetor deri në datën 7, ne zgjodhëm që të protestonim në forma të ndryshme, duke qenë se numri i pjesëmarrësve i protestuesve ka qenë shumë i ulët, ne menduam që për të patur sa më shumë zë dhe për të
më mbuluar gjithë pjesën mediatike për të mos na i marrë njerëzit e tjerë ose makineria e propagandës së qeverisë për ta manipuluar ose për ta shuar gjatë kësaj kohës që kishte pushime, ne menduam të japim mesazhe dhe të godasim edhe me çfarë? Me pikërisht atë që kryeministri mburret gjithmonë, me artin e vet. Dhe ne kemi vënë re që kemi mundur me art kryeministri. Ne kemi vënë re që sa herë kemi tentuar që të protestojmë me art, gjithmonë kryeministri është irrituar më keq dhe nuk e di pse ka marrë masa ekstreme. Konkurencën Ju kujtoj pak rastin tek Ministria e Arsimit kur studentët e Universitetit të Arteve erdhën dhe vendosën me violonçel himnin për ta luajtur dhe në sekondë është kërcënuar biznesi aty pranë që na ka dhënë fonin dhe është mbyllur ajo lloj mënyre proteste. Olgati, shoh një vajzë, më ndihmo se unë nuk çohem dot vetë. Të lutem, më ndihmo, ka diçka në duar. Vajza? Sonila, këto treguan që mund të shkosh, faleminderit. Nuk e zgjedh kryeministri popullin, po e zgjedh populli kryeministrin. Ajo çfarë kam unë në dorë janë gjithë memet dhe pankarta që kanë bërë studentët. Secili nga ju mban nga një. Jo, mbajeni secili nga ju përpara dhe për këtë i është kushtuar edhe një ditë më vete që u bë ajo ekspozita për sa i përket memeve dhe pankartave. Unë kam një pyetje para se të fillosh këtu, sepse dhe kam për të gjithë ju që jeni të ulur. Ka patur shumë skeptik që kanë shkruar edhe në rrjetet sociale që çfarë proteste është kjo, kur ju e ndjeni kaq shumë deri në kock se ka të bëjë edhe me anën ekonomike, edhe me anën e formimit tuaj, edhe me të ardhmen tuaj, një protestë që bëhet me pushime në mes. Dikush madje kishte shkruar që një protestë që bëhet me baklavat dhe me kadaif në mes. Ju keni qenë në protestë gjatë gjithë kohës? Është ndërprer protesta juaj një çast të vetëm? Tani, pjesa më e madhe e studentëve shkuan, domethënë ikën, por pati një grup e cili tha ne do të vazhdojmë këtu të rrim derisa do t'i presim. Po, unë kam ndenjur. Çdo ditë. Çdo ditë. Edhe me një janar kanë qenë. Të lutem, ja kaloj pak atë djalit mikrofonin një moment se më tha që Sonila kam 2 batuta për të thënë. Mi thuaj pak batutat? Zoti kryeministër thotë që do t'ju jap kurse anglisht e falas. Por ai nuk e din se anglishtja është thelbësore për ne sepse shumica studentëve punojnë në call center edhe punojnë kamariera. Këtë nuk e din zoti kryeministër. Për sa i përket ndrimit të shtabit ose ndrimit të ministrave, tani më nuk ka vendim të Këshillit të Ministrave, po vendim të Këshillit të Ramës. Prandaj edhe inicialet kuptohen vetë. Ne nuk kemi nevojë as për VKM, as për VKR, por duam ligjin që të zbatohet më vëlla. Pra ligji. Kujdes se u dyve gjuna i tani. Pak me kujdes edhe me Ervin, kam në shkurtime. Në këtë moment që ka rritur, ti ke përvojën tënde Ervini, e dim të gjithë, është një ndër si mund ta them njerëzit që kanë mbajtur gjallë protestën e teatrit, përshëshën e teatrit kombëtar. Dhe në një mënyrë ose në një tjetër, ne kemi një përvojë shumë të mirë. Askush nuk mund do ta imagjinonte që në janar të 2019-s ai teatri nuk është shembur ende. Sepse ne prisnim në gusht, më kujtohet asë kohë, vetë kam ardhur, kam qenë pjesëmarrës e ftuar dhe nga grupi organizator. Në fakt, në të piku është protesta. Ti vetë çfarë do t'i sugjeroje studentëve? Jeni dhe ju pjesë, nuk do t'ju ndaj, jo, pedagogët nga studentët e kam vështirë. Jo, unë nuk kam lidhje fare me këtë pjesën e manualit protest, sepse këtë e kanë ndërtuar studentët. Unë jam shprehur dhe publikisht që duhet mbështetur për një moral në kuptimin e kauzës përbashkët që është universiteti. Do t'jetë gjithë përfshirëse? Në shkuptim. Protesta. Të lihet, studentët për shembull kanë qenë shumë kujdesshëm për të thënë është e jona. Në këtë pikë ku ka arritur? Jo, nuk mund të jetë absolutisht thjesht e studentëve për një arsye shumë thjesht, sepse pedagogët në këtë rast kanë bërë të paktën 40 faqe, 50 faqe review të ligjit, pra një rishikim kritik të ligjit që në 2014. Kanë dalë, kanë kundërshtuar, kanë marrë rrisjet dhe e kanë bërë protest në tyre, sigurisht e kanë bërë me atë që bëjnë më mirë, në kuptimin kanë bërë kritikën shkencore, kritikën semantike, përmbajtjes e tjera të ligjit. Dhe unë absolutisht që e mbështes, nuk jap këshilla në kuptimin teknik e tjera, sepse ato i dinë shumë herë më mirë studentët, por studentët duhet kuptojnë që ky është një shans historik për ju, për ne, për universitetin. Dhe duhet kuptuar që protesta është një akt disensi, domethënë është një akt kur ti nuk bie dakord me palën që administron universitetin në këtë rast, dhe ka dinjitet në vetë. Nuk mund dalësh në hapësirën publike të kërkosh diçka dhe pastaj të fshihesh. Në moment që dilni në hapësirën publike dhe kërkohet diçka, duhet të qëndroni deri në fund atyre gjërave që keni kërkuar. Nëse ju pajtoheni me ata, nëse nuk pajtoheni, distancoheni nga ata,
edhe sigurisht pastaj dyshoni qëndrimet ku e di unë. Po di edhe një gjë që unë kur kam dalë për herë të parë te teatri, nuk kam dalë se kishte protestë. Kam dalë për të mbrojtur teatrin, kam dalë ditën e parë për mbrojtjen e teatrit dhe jam sot e kësaj dite çdo ditë te teatri. Dhe vazhdon këtu e 10 muaj. Dhe jam 10 muaj dhe mund të bëhen edhe 200 muaj tjerë dhe unë do jem aty derisa teatri të shpëtoj. Po, mikrofonin e ke? Mikrofonin, merrni, mund të debatoni edhe me profesorin. Djali, të lutem? Po. Jo, thjesht sot është dita që është plotësuar muaji 11 i protestës teatrit. Po, është e vërtetë. Ndërsa për sa i përket Ndërsa për sa i përket asaj jeni të paduruar, ë? Jo, domethënë në momentin që u nis dhe thatë që u paksua numri, ne kemi qendruar. Po do më dëgjojë me kujdes, tash. Gjithsa u larguan në baklava dhe kadaif. Po të lexosh, u larguan për pushimet. Po gjatë luftës ka dhe dezertor, ndoshta. Por edhe në rastin e teatrit është e njëjta gjë sepse në fillim ka ndodhur një përçarje mes artistave ku disa kanë firmosur dhe një peticion me sa mbaj mend, por e rëndësishme është që kauza jonë ashtu si edhe kauza një historia e pushtetit. Po, ashtu si edhe kauza e teatrit janë kauza të drejta dhe sigur të ngelemi ne të fundit aty, kauzat tona do fitojnë. Po, që të flasim pak vetëm sa më shkurt. Ervini, ke diçka për shtuar? Mund ta shtosh, Ervini, të lutem. Jo, nuk kam, le të flas. Lutem ngel pak të atë që tha profesori dhe pedagogu, që kjo protestë do të bëhet gjithëpërfshirëse, gjithë studentët e vërtet dhe studentët e pastër e kanë protestën gjithëpërfshirëse, sepse janë të vetëdijshëm që këto lek merren nga prindit tanë. Dhe këta prindër janë si të papunë, si pa asistencë, si me shumë probleme ndryshme që hasen me, por problemi vetëm që është hasur ka qenë se studentët në anën teknike janë treguar shumë kujdesshëm me këto 8 pika për shkak se nuk ka dashur që edhe politikat përfshihet. Ndoshta kjo ka qenë politika dhe organizata të tjera, duhet të përmendin se ka pas shumë faktikisht, dhe duke qenë frika e tillë, këta janë treguar të vetë përmbajtur në këto pika dhe këto të drejtat që ata duhen të kërkojnë. Por, sigurisht që përshkallëzimi ka përfshirë edhe gjithë përfshirjen e të drejtave, jo vetëm tona, po edhe të shqiptarëve. Kanë bërë thirrje, studentët kanë bërë thirrje banorëve të astirit, atyre të naftës, mjekësisë, e tjerë që të bashkohen protestës, sepse vetë studentët e kanë kuptuar që ky është një akt historik dhe duhet të ndodhë tani. Kjo është një thirrje jote. Po, është gjithë studentëve. Ju që jeni këtu jeni të gjithë dakord, ngreni pak dorë? Okej. Gimi, po më thoje? Agim Baçi, një moment po Agim? Ai mentaliteti për të përçarë protestat, në fakt vjen nga e shkuara komuniste, po në logjikën normale, në vende demokratike, kryeministrat, presidentët, kur ka protesta, mundohen t'i lexojnë ata. T'i lexojnë mirë, dhe unë kam parë që... Ka përshtypjen që nuk e kanë pritur. Në një vend ku koncepti protestës konsideroj me metalli, me shaka, me... Nga mentaliteti të shkuarës, sepse nuk është detyrë e kryeministit të shikojë se si mund t'i përçajë. Aq më tepër që ka bën dhe humorin që thotë që jam gati të protestoj dhe unë. Në fakt, të protestojnë se duan ta zgjidhin, nësa ai ka qeverinë dhe mund ta zgjidhi, ka dhe mazhorantët dhe mund ta zgjidhi. Patjetër. Dhe nuk mund vej, unë ndaj dhe i shikoj ato, domethënë, dhe nuk varet nga numri, siç nuk varet teatri nga numri, edhe studentët nuk varen nga numri. Problematika që media ndoshta nuk e ka theksuar është për sa kohë auditorët do janë bosh, problemi do jetë. Ajo mund marrë i fund kur këto do janë përçarë, do shkojnë në mësim, do vazhdojnë mësimi, do të quhet e shuar. Gjorgji, fol këtu në mikrofon se tani jeni vetëm një moment se dua të ta jap fjalën. Më thuaj? Atëherë po thoja për pjesën e fjalës Zotit Baçi. Zotit Baçi. Në fakt, sot mediat kanë bërë një gjë të tillë, për shembull duke na matur ne ose duke na thënë për t'i shërbyer makinerisë së propagandës së kryeministrit, kanë thënë që shiko se ju jeni shumë pak këtu në shesh dhe gjithmonë me të madhe, duke pyetur gjithë studentët edhe duke i presionuar që protesta po shuhet, ju e latë, kjo ishte shumë zhurmë. Po shuhet protesta? Absolutisht, përkundrazi, pse një gazetar profesional nuk e merr përpjekjen jo më shumë, po të shkoj deri tek qyteti studentit dhe të shikoj që asnjë student në konvikte nuk ka. Pra nuk janë kthyer studentët. Kemi qenë Ora News ka qenë. Erion Kristo që ka ishte këtu, ka protestuar dhe i vetëm me çunat e vet, domethënë mes sheshit për një çështje. Patjetër, unë nuk besoj që protestash çështje numrash. Vetëm dy djemtë vet, Erioni ka dalë aty ke sheshi. Ka vetëm një arsye shumë madhore. Fakti që nuk kanë ardhur studentët do të thotë që janë në bojkot, do të thotë që është në fuqi ende. Formë proteste është dhe ajo. Vajza, të lutem sot jap fjalën Zushenit. Fjala përçarje me studentët
studentesh nuk ekziston. Fjala përçarje më sakt është një pluhur që po i hidhet syrit opinionit publik për të krijuar një imazh të keq tonin tek ata. Ne kemi mbështetjen e prindërve tanë, ne kemi mbështetjen e pedagogëve. Një pjesë e tyre s'po i përfshi gjithë sepse sigurisht ka nga ato që kanë opinione të ndryshme, kjo nuk përfshihet tek ne. Ne kemi mbështetjen e një pjesë të madhe të gjerë të popullit shqiptar. Dhe prandaj ne kemi dalë, sepse kemi mbështetjen e tyre me zemër, me shpirt, ndoshta edhe aty në shesh kanë ardhur, kanë folur. Prandaj, pra e keni të kaluar këtë problem. Të mos harrojmë që gjatë muajit dhjetor ishte ky problem. Nuk lejojmë këtë, nuk lejojmë atë. Do të thojë diçka për atë pushimin dyjavor. Kanë qenë grupime të diçka të lutem, ai pushimi në thonjë me baklavan dhe kadaifin? Për baklavan dhe kadaifin, donim ta linim të shijonte I qetë. Nuk ishte pushim, nuk ishte pushim. Dakor. Mundet të flasim grupi që ta them diçka. Vetëm nga një fjali, ju lutem, e di pse isha përgatitur që të vinin student në një numër ajsa të pranon të studio. Më keni shkruar sot, shumë vonë, një pjesë tjetër që keni ardhur, dhe unë, si thuash, po ja marr këtë kohë panelit të nderuar, sepse dhe ata janë pedagogë, janë pjesë e kësaj historie, dhe po ja jap. Kështu që sa më pilul. Do të thoja për pjesën e baklavës, shumica në Shqipëri nuk e kanë ta hajnë, dhe ne po protestojmë që fëmijët e tyre të kenë një arsim sa më cilësor dhe sa më pak të shtrenjtë. Nëse ti je shef portalin e Ministrisë Arsimit, kur janë bordet e ekselencës për bursat e ekselencës, aty shef vetëm emrat e djemve të ministrave dhe gazetarëve si Berushi, që vazhdojnë të thotë që është vullneti opozitës, vazhdimi I protestës. Kjo është një diskriminim mbi popullin shqiptar. Sikur 5 vjet, sikur 10 vjet, ne do ta vazhdojmë deri në fund. Kështu që kryeministit I marr masat sa më shpejt. Dakor. I fundit djali se nuk ka më kohë? Tani doja të thoja diçka për protestën. Shpresojmë që gjithë studentët na bashkangjiten, s'duhet të harrojmë që jemi të rinj, duhet të jemi sa më aktiv, sa më social me tjerët, sa më bashkëpunues, edhe të dashurojmë. Gjithashtu dua të përshëndesi vajzë me emrin Paula, që e kam njohur prej protestës. Duhet të dashurojmë. Do ta shënonim 11 gjërat që mësuam nga protesta. Kjo ishte një duar trokitje e meritor. Përshëndetje, unë quhem Ermina Marku, vi nga Universiteti Mjekësisë Tiranës. Do ju kërkoj ndjesë ndoshta për kohën që do të marr, do mundohem të artikuloj sa më shkurt jetë e mundur. Por është një problem themelor që është aktual. Po flasim për vlefshmërinë e diplomave që merren nga universitetet publike shqiptare. Po flasim për djersën e prindërve tanë. Sipas nenit 17 dhe 106 të ligjit për arsimin e lartë, një institucion I arsimit të lartë duhet të ketë 2 akreditime. Një akreditim institucional dhe një akreditim për programet e studimit. Po shikosh faqen e ASCAL-s, domethënë Agjencisë së Sigurimit të Cilësisë për arsimin e lartë, thot që 37 IALO ose institucionet të arsimit të lartë nuk janë ose I ka skaduar vlefshmëria akreditimit të tyre, ndër të cilat përfshihen edhe institucione publike. Pra, në këtë ligj thuhet, në rast se një institucion I arsimit të lartë nuk ka akreditim institucional ose akreditim të programit të studimit, atëherë ky institucion nuk ka të drejtë të lëshojë diploma për programet përkatëse të cilat ai ju në cilat studentët studiojnë aty. Është shumë e thjeshtë. Domethënë, pse mund të lëshohen këto diploma nga universitetet që kanë një akreditim institucional, po nuk kanë një akreditim për programet ku shkojnë studentët? Çfarë do thotë kjo? Këto diploma janë nul, këto diploma nuk kanë vlerë në treg, sepse nesër pas nesër, nëse ke 2 studentë që le të themi konkurrojnë për të njëjtin pozicion pune, ai dua ta theksoj. Domethënë, të gjitha programet e studimit të akredituara u përkasin vetëm universiteteve private. Domethënë, nuk ka një program studimi të akredituar. Po, sepse dëgjova edhe tek vajza tjetër dhe ne diskutuam, ishte një vajzë ulur dhe I kthyen përgjigje eksaktësisht. Nuk ishit jashtë, ne I kthyen përgjigje ishte unë do dua që dhe merri transmetimin ta ndiqnin dhe rindiqnin, sepse këtu dolën problematika shumë të rëndësishme tek cilat Jo, është shumë e rëndësishme të kujdesshëm të dëgjojmë. Pse? Sepse është e rëndësishme dihet se ku po shkon djersa e prindërve tanë, ku po shkon djersa e familjeve shqiptare. Këtu është thelbi. Se lëshohen diploma nga institucione të cilat nuk kanë akreditim për të lëshuar, sepse ligjërisht nuk pranohet të lëshohen dhe nuk kanë vlerë. Vetë procesi I akreditimit ka qenë problematik pikërisht për shkak të ligjit famshëm që ne sot na ka çuar në këtë ngërç komplet në një kaos të jetës universitare. Ne si pedagogë hasim për ditë,
në mungesën e fondeve për kërkim shkencor, në mungesën e laboratorëve që ju thoni, në mungesën e infrastrukturës, por gjithashtu dhe ju me gjithë problematikat që keni dalë në protest. Akreditimi institucional i universiteteve publike është bërë dhe tashi do filloj procesi i akreditimit pikërisht që akademik apo të programeve që ju kërkoni, ne vetë e kërkojmë për shkak dhe të konkurreshmërisë që ky ligj na ka futur dhe na ka cënuar në një farë mënyrë, ka kthyer autonominë universitare në një autonomi financiare, por jo autonomi institucionale. E qartë, pse? Sepse do të jepte mundësinë universitetit. Ju bordi ka dalë që një gjysma ose menaxhohet nga qeveria, kontrollohet nga qeveria, po dhe në bordin, unë ju them, dhe në bordin e Universitetit të Tiranës, që janë shumica antarëve të bordit nga universiteti, prap kontrollohet nga ministria, sepse çfarë? Senati akademik zgjedh antarët e bordit, ligji 131.3 ligjit të arsimit lart e cënon këtë liri institucionale, autonomi institucionale, pasi vetë ministria ose ministri shkarkon antarin e bordit. Atëherë çfarë ndodh? Momentin që e ka detyrë për të shkarkuar antarin ose antarin e bordit ministri, bie që bordi kontrollohet nga ministri, sepse antarët miklohen, përçahen, flasin për përçarje, flasin për një mentalitet që vjen nga e kaluar, aroganca. Jemi në një fazë ku ka 3 protesta njëkohësisht, astiri, teatri për 11 muaj, protesta e studentëve, pra pse ndodh? Nga një lloj arogance që vjen e trashëguar, nuk pyeten njerëzit, nuk dëgjohen njerëzit, kërkojnë dialog kryeministri, por nuk ka dialoguar më përpara në draftimin e këtyre pikave për ligjin. Nuk ka dialoguar me asnjë nga ne, ka ngritur një komision komplet me dëshirën për të bërë një reformë të arsimit lart, por si aktorët, pedagogët, grupet e interesit, studentit nuk janë pyetur, janë anashkaluar dhe janë piketuar persona të caktuar. Pra arogancë. Jam në limit, kishte diçka për të shtuar? Sepse jam në limit. Të gjitha mungesa e seriozitetit nga ana e qeverisë për t'u përgjigjur të 3 protestave që janë paralelisht duke ndodhur, tregon atë që tha zoti Baçi, që kjo qeveri nuk di të lexojë, shumë e çuditshme, të lexojë që pse janë duke ndodhur të gjitha këto gjëra. Dhe që të përgjigjesh me arogancë dhe me vendime, nuk do. Dhe të përgjigjesh me vendime ad hoc, nuk i zgjidh asnjëra prej këtyre problemeve. Pse nuk dëgjon? Unë mendoj që kjo klasë politike ndërsi, po sidomos kjo qeveri, është impostuar në një format komunikimi me publikun ku gjithmonë jep instruksione, dhe mbi gjitha tërë vendimarrjet e mëdha bëhen kulisave dhe bëhen nëpërmjet rangjeve dhe lidhjeve të shkurtra që ata kanë me interese të caktuara. Me një mungesë të transparencë. Absolutisht, dhe problemi është që kemi hyrë në një lloj krize përmosh politike të gjitha, ku janë marrë sa vendimarrje kapitale për Shqipërinë, jo vetëm për sot, por për 30 vitet që vinë, dhe buxheti është mbërthyer në për disa allishverishe dhe nuk ka gjë ta çajë, domethënë, dhe ti kupton që kryeministri është siklet shumë të madh. Mua nuk më intereson fare sikleti që ka ai, se në fund fare vetë ka fut veten aty. Dhe duhet t'japi llogari për ato siklete. Po mua më intereson shumë fati i universitetit dhe fati i sektorëve të tjerë të ekonomisë. Ktu kemi para 100 milionë euro në vit për gjithë oligarkët që janë këtu dhe janë bërë lidhje të shkurtra me kilometra nga 20 me 22 milionë euro dhe thotë kemi ca parë xhepi, unë kam qit paketa e tallonave këto të studentëve. Dhe nuk kam pare me investu në arsim, nuk kam pare me investu në shëndetësi, me investu atje, dhe është blokuar tani. Dhe kjo është krizë politike, sepse ai nga njëra anë ka të marrëveshjet që ka të mbyllura, që janë pazaret mbyllura, dhe nga ana tjetër kemi gjithë presion social. Ju do shitën gjëra presionit glon këtu. Presioni që nuk është vetëm i studentëve, sepse edhe jeni këtu jemi në po studentët duhet të kuptojnë çka kanë përballë. S'është problem. Këtu sfida është për publikun. Mos harrojmë janë 2 institucione thelbësore, universiteti dhe teatri, në atë që përfaqësojnë për një shoqëri, dhe këtu nuk është çështje godinash, këtu është çështje nga memoria. Dimi fjalia e fundit. Një merak, fjalia e fundit. Unë me këtë oligarkët e kam kështu. Ne kemi me problemin me oligarkët që emëron qeveria, jo me ato që e fitojnë me liri, sepse unë nuk e lëroj vetës këroj urrejtje ndaj atyre që kanë dhe që janë biznesmen të fuqishëm dhe shqyqy që i kemi. Dhe duhet i kemi sepse unë mendoj që gjithë to duhet mësojnë të bëhen të pasur dhe të bëhen më të famshëm të Shqipërisë. Do marrin fund oligarkët që fitojnë pagar. Ato që i emëron qeveria dhe ato që janë në kurrizë të tjerë. Nuk mund ta pranojmë dot. Do të ndajmë, se kam qejf të ndajmë këto gjëra. Nuk kemi në revolucion, nuk kemi në revolucion. E ka bërë komunizmin 46, krijoi urrejtje ndaj atyre që kishin dhe që dishin dhe arritëm ke kjo pikë. Atëherë, unë do të kërkoja mirëkuptimin, do të qëndroni student, do të qëndroni. Do të kërkoja mirëkuptimin tuaj. Meqense Tempora kohët që jetojmë, mundoja të
të prek edhe protestën e teatrit dhe do ta bëjmë një të ftuar tjetër. Unë do doja fillimisht të falenderoja këtë panel që kam tu. Zysh Eni Papën, po jo thras kështu. Profesor Ervin Gocin, zysh Edlira Gjonin, Agim Baçin, jemi të shtrenjtë, ju ripres sërish në Tempora sepse gjithmonë duaj njerëz të vërtet. Studentët mund të qëndrojnë me mua, nuk ka asnjë lloj problemi, sepse ne pastaj do të flasim edhe për protestën e teatrit dhe ju mund ta merrni fjalën, siç erdhi koha, në kohët që jetojmë, e rëndësishme është të flasim dhe dëgjohemi. Pak rëndësi ka se si e bëjmë. Dhe përpara se të kalojmë në publicitet, kryeredaktorja e programit Kozeta Kurti do të ketë rubrikën e saj gjithmonë në Tempora, që quhet Syri i Temporës. Duke qenë se shpreha e famshme thotë që buzët mund të gënjejnë, por syt kurrë, ne do të shkojmë në histori thelbësore që jeton ky vend. Por në këtë program ne qëndruam thjesht në një shënim të saj për protestën. Mund ta merrni edhe si një provokim, por Kozeta ka dashur pak a shumë të hyjë në mendjen edhe të skeptikëve se si e shohin sot protestën, jo vetëm të studentëve. E ndjekim. Protesta është forma më e bukur, më demokratike, më e fisme, më qytetare për të kërkuar ndryshime, por forma nuk mjafton. Përmbajtja është po aq e rëndësishme. Askush nuk i haron dy shoferët të cilët bën thirrje për bllokim kombëtar të rrjetit rrugor në Francë, si shenjë proteste për rritjen e çmimit të naftës. Brenda pak ditësh, në protestë ishin grumbulluar rreth 200.000 persona. Që nga 17 nëntori, protestat shpërthyen në tërë vendin dhe në to kishte pasoja të rënda për ekonominë e vendit. Kjo nuk u vure vetëm në Francë. Protestat e lekëve të verdh u përhapën edhe në Belgjik, Bullgari, Serbi, Suedi, Izrael dhe Irak. Ndoshta dikush mund të quajë trazira sociale, por mjafton të kujtojmë se këto iniciativa bëhen zgjidhje për aq kohë sa sjellin lehtësim për të varfrit. Në përgjigje të ashtu quajturave trazira për qëran që ndodhen në Chicago në Shtetet Bashkuara të Amerikës gjatë krizës së madhe të viteve 30, zyrtarët e qytetit pezulluan dëbimet nga shtëpitë dhe morën masa që disa nga protestuesit të punësoheshin. Protestat të ngjashme në New York kthyen 77.000 familje në banesat e tyre. Zgjidhje për padrejtësitë. Pezullimi i autobusëve në Alabama në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në vitet 1955-1956 më në fund solli përmbysjen e ligjeve për dallimet raciale të vendeve në autobus. Ndalojnë projekte ndërtimi. Në dhjetor të vitit 2011, 10.000 njerëz protestuan kundër ndërtimit të një centrali me qymërgurje afër Hong Kongut për shkak të ndotjes. Si rezultat, projekti u anulua. Pikërisht për këtë arsye, unë të mbështes në protest ty që ke sakrifikuar netët e tua pa gjumë për të mësuar dhe për të marrë rezultate pozitive dhe nuk luaj as gishtin e vogël të dorës. Të mbështes në protest, atë që drodhi apo dredh zinxhirin çdo ditë, fryn xhepin e pedagogut me lek dhe merr të njëjtat rezultate si ty, pa ditur as emrin e lëndës që ka provim. Unë të mbështes ty që tarifën e shkollimit nuk e sheh veç si shpenzim të lartë financiar, por si raport të drejtë krahasuar me atë që ti merr ose jo në vitet e tua të studimit. Nuk i mbështes studentët që nuk din të shkruajnë shqip. Ata jo vetëm që s'u kisha dhënë diploma bachelori dhe masteri, por nëse do mundja, do t'i ktheja edhe një herë në parashkollor. Të njëjtit njerëz që kanë marrë provime me lek, që kanë favorizuar mosimdhënësit e tyre me seks dhe ndere të tjera, po kështu kanë për të ta marrë ty nesër vendin e punës, me të njëjtën formë. Këta të diplomuar do të mësojnë nesër fëmijët e tu nëpër shkolla, do të kurojnë nëpër spitale, do të kenë në dorë të ndajnë të drejtën nga kundravajtja. A e di sa mirat punësuar ka nga këta që kanë lënë jashtë mirat të tjerë që e meritojnë. Janë aty sot prej gabimeve që bëri dikush pardje, që unë bëra dje. Ndaj mos e shik të shans historik që ke në dorë për të ndrequr disa gjëra sot për nesër. Ndoshta do sakrifikosh veten, brezin tënd, por do shpëtosh plot të tjerë. Ke shansin për të kërkuar ndryshime rinjësor, jo se je student apo studente, por se je i ri, e re. Kam lexuar shpesh këtë ditë se studentët janë e ardhmja. Jo, nuk janë studentët e ardhmja. E ardhmja janë të rinjt, dhe midis tyre ka shkencëtar, jurist, mjek, ekonomist, inxhinier,
por ka edhe pasticqer, bukpjekës, hidraulik, ndërpunues, hekurpunues, boja gjinje të tjerë. Jam gati të shkoj në protest për të gjithë ata që e deshën këtë ndryshim që prej vitit 90, për mjekët, që për më shumë se çerek shekulli i kemi të lëndisusit pa shpirt. Ndërkohë, i kemi mësuar vetë me lek në xhep, por nga ana tjetër po flasin për një profesion të cilit ata burrat e gra nuk i kushtojnë disa vite jetë, por gjithë jetën e tyre dhe paguhen me rrogë sa ka paku i smartphone-it të një adoleshenti. Jam gati të shkoj në protest për mësuesit, për ata që ushtrojnë profesionin, ndërkohë edhe për ata që nuk e zgjedhin më për shkak të përçmimit dhe talljes financiare që i bëhet këtij profesioni. Jam gati të shkoj në protest për policët, që s'kan faj pse nuk e fusin dot kokën në rrezik për ato rrogat e tyre qesharake, përballë vështirësisë së profesionit që ushtrojnë. Për gazetarët, që u atredhin gjuhën pa mbërritur ende në redaksi, që i përdorin, i sfidojnë dhe i hedhin në rrugë si lecka. Për banorët e Astirit, nëse nuk do kishin zaptuar toka të lira, ndërsa që agjinë shekullor të shtetit me kthimin e pronave pronarëve legjitim u flakën rrugëve, duke i degdisur dyrëve të bankës, me kredi që jo gjithmonë i kanë kushtet për ta marrë, e jo më për ta shlyer. Kjo tokë është e shenjtë. Nuk mundet askush që të shëmb këtë kështjellë të artë që kanë nxjerrë qindra figura të artit. I mbështes njerëzit e skenës për çështjen e teatrit kombëtar, por jo ata që kanë frikë se teatri i ri do kohë, dhe ata s'kan më. Jo ata që mendojnë veç për veten, dhe tani që u erdhi problemi në derë, e çelën gojën e duan zëra të tjerë mbështetës. Do të doja shumë që artistët të ishin bërë bashkë kur shkoi dëm cirku. Do kisha dashur shumë që artistët të ishin bërë bashkë kur u coptua kino studioja. Dua shumë të di ku ishin artistët atëherë. Dua të protestoj për të drejtën e jetës, dhe jo për famë dhe popularitet individësh që kërkojnë spaleta dhe ofiqe, të gatshëm për t'i përvetësuar protestat dhe të vendosin interesin e tyre personal mbi ato të përgjithshëm. Dhe jemi rikthyer përsëri tek Tempora. Kemi arritur në këtë pjesë pasi siç e keni kuptuar, panelet do të jenë të shumëllojshme përgjatë orëve të programit tonë. Kohët që jetojmë kërkojnë që të prekim të gjithë nyjat që lidhin jetën politike, ekonomike, sociale dhe kulturore të vendit. Në fakt, ky program i parë, i cili erdhi edhe si një provë gjenerale e jona me këtë bashkëngjitje të mrekullueshme të talentit edhe kurajës së shumë gazetarëve dhe stafit Ora News, ne sot na dha mundësim që edhe të testonim para shumë vetveten. Do me thënë, këto kohët që jetojmë, a kanë vend të paketohen në një program televiziv dhe na rezultoi se mund bëhet, pavarësisht se një pjesë e mirë improvizua edhe për shkak të prezencës së studentëve, të cilët ende i kam ruajtur në studio, pavarësisht se gjithmonë Tempora Show do të jetë një pjesë që do të dedikohet artit dhe artistëve, sepse kohët që jetojnë furizimi shpirtëror e marrin pikërisht nga ata. Dhe duke qenë se krijojnë konsensus më shumë se sa politikanët, gazetarët, analistët në studio, unë do doja një konsensus të gjithë pranuar të shoqërisë, sa herë që pranë do të kem artist. Por edhe për një arsye tjetër. Titulli kryesor i këtij programi është Kohë protestash dhe siç e dim, në teatrin kombëtar vijon prej shumë ditësh një protestë e rëndësishme për të mbrojtur një godinë e cila tashmë nuk është pjesë më e monumenteve të mbrojtura, është hequr, një vendim arbitrar është cilësuar nga një pjesë e artistëve shqiptar, por që gjithsesi po reziston si një shëmbulltyr, si një dëshmi e rëndësishme
e artit me cilin është spërkatur çdo centimetër katror e aty ambienti. Unë do dua ta prek këtë temë, natyrisht të protestës së teatrit, do dua të prek edhe se si përjeton këtë moment të një raporti të ri midis artit dhe politikës, një emër i cili jam e bindur i bën drejtësi, jo vetëm humorit, jo vetëm artit, teatrit shqiptar, por edhe televizionit, zonja dhe zotrinj, tek Tempora, i ftuar i pari Tempora Show, Gentian Zenilaj! Sot nuk të presë dot në këmbë. Po shumë kohë. Mirë se më erdhe Gentian Zenilaj. Me këmbë të barë. Tani, ti do shosh, do thua ku është publiku. Ne sot kemi ndërtuar një publik të improvizuar. Do t'ishte publiku i Temporas. Ishin studentët që donin të ishin protagonistë, nuk mund të ndaloja një gjë të tillë. Kështu që pjesën e Duart Trokitjeve që nuk e plotsojmë dot me të gjithë publikun që kemi do ta realizojmë. Në rregull, faleminderit. Jo, mjafton të jetë sinqerta, nuk kam. Po të jetë sinqerta, unë i vlerësoj shumë. Mirë se më erdhe. Mirë se gjeta, unë ime. Faleminderit për emisionin. Më vjen shumë mirë, jam i lumtur që ti ke filluar përsëri një emision këndi. Faleminderit që e fillova emisionin tënd. Bravo. Edhe studio që nga mrekullueshme, edhe këto studentë shumë simpatikë. E mos e një kat më poshta, vajta si kërkovajta, këtu jemi. Gend. Kohët që jetojmë, si dhe përkutizohet i kohët? Për artin kohët më të errta që kam parur në jetën time artistike. Për demokracinë në Shqipëri, kohë shumë të hirta. Për realitetin, kohë shumë të vështira, sepse është krijuar një fluks e madh dhe falsiteti, do më lejoj publiku sonë të jem serios, sepse edhe ne artistat duhet kuptoni që një kemi botë shpirtërore, që nuk është se këto eventet na kalojnë kështu shkara, zgjedhën ne jemi një bunker ku çdo gjë bën rikoshet. Edhe ne e marrim dhe e përjetojmë dhe e bluajmë me mullirin ton çdo informacion që vjen. Mendoj që Shqipëria po kalon momente shumë të çuditshme. Unë në një studio tjetër të një miku ton përbashkët zotit Krasta kam thënë që më tmerron fakti që midis popullit dhe qeverisë është krijuar një masë gjelatinoze e cila ka aftësinë të absorbojë dhe të thithë dhe të eliminojë çdo lloj kontakti, çdo lloj elektriciteti midis popullit dhe qeverisë. Çfarë bën pjesë? Është elektorati flamur mbajtës. Takimet e qeverisë janë me këtë elektorat, takimet me studentët janë nga freshi, takimet janë me njerëzit që brorasin për ata dhe nuk shkon asnjë problem jo. Pra po krijon publikun, qeveria. Qeveria po krijon popullin e vet, publikun e vet. Ka një popull të vetin që e ka këtë popullin e televizionit, që e ul si këto televizion që ka një publik me pagesë, e ulin aty, Duart trokasin, bravo kryetari, shumë mirë, dhe nuk vjen asgjë tek ne, po asgjë jone nuk shkon tek ata. Kjo është, unë nuk e kisha parë ndonjëherë në asnjë lloj qeverie këtë gjë. Është hera e parë që shoh paktën për sa jam magjorën dhe sa arrit kuptoj dhe të nuhas se çfarë po ndodh. Dhe mendoj që është shumë e dëmshme. Është shumë e dëmshme. Dhe duhet eliminohet në rastin më të parë që të jetë mundur. Gent, jo se më ka për përshtypje, unë të njoh shumë mirë. Ti je ndër të paktët artist që ka kurajon të thotë gjërat siç i mendon. Ti këtë gjë ke edhe në ambient shoqëror. Unë e kam të lehtë flas me ty sepse i thua gjërat siç i mendon. Më ka bërë shumë përshtypje pjesëmarrja jote në protestën për teatrin, që në kryetherës. Në fakt je të njohin si personazh televiziv, por ti ke kontributin tënd në teatr. Madje, nëse do të bëja pyetjen, po të paguante teatri një lloj me televizionin, do të bëj teatr apo televizion? Unë bëj teatr aktualisht pa para. Në kuptimin simbolik të fjalës, me një pagesë fare qesharake. Dhe do ta bëj gjithë jetën time me pagesë fare qesharake nëse është e nevojshme. Do të thënë gjërat në këtë vend bëhen vetëm me pasion, nuk është thjesht çështje parash. Nuk dua të gënjej, por un kam shumë regjizorë të cilët janë diplomuar duke luajtur në shfaqjet e tyre pas një pagesë. Teatri për mua është bateria më e madhe që mund të ketë një artist dhe bateria më e madhe shpirtërore që mund të ketë një personazh skenik. Ti je duke mbrojtur godinën apo je duke mbrojtur teatrin në këtë protestë? Bastioni jon po mbron, barrikada jone e fundit po mbron dinjitetin artistik, po mbron qytetin e Tiranës, po mbron një teatr, dhe të lutem, qofse më lejon sona shumë shpejt, se unë e di që kohë televizive shumë duhet lexoj vetëm diçka. Duhet lexoj vetëm diçka. E di që mund të jetë thënë stërthën, por duhet ta lexoj sepse është shumë e rëndësishme. Atëherë, në 6 janar 1939 është vënë guri i parë i themelit për të ndërtimin e këtij kompleksi. Në 1939 përorohet rrethi italo-shqiptar Skënderbeg, sot teatri kombëtar dhe teatri kombëtar eksperimental. Në 1945 në Kinetoteatrin Kosova, sot salla teatri kombëtar, zhvillohet gjyqi i parë politik i diktaturës komuniste ku dënohen me vdekje 19 vet dhe me burgime 40 të tjerë.
1945 themelohet grupi Central Theater, më vonë Teatri Popullor, sot Teatri Kombëtar, institucioni teatror më i vjetër dhe më i rëndësishëm në Shqipëri. Në 1947 themelohet baleti i vogël në drejtimin e Panajot Kanaçit. Në 1950 themelohet Filharmonia Shqiptare, sot Teatri Kombëtar i Operës dhe i Baletit dhe Ansamblit Popullor. Në 1952 themelohet Estrada Tiranës, sot Teatri Metropolit dhe Cirku i Tiranës, i vetmi cirk në Ballkan. Në 1959 themelohet Shkolla e Lartë e Aktorëve Aleksandër Mojsiu, më pas Instituti i Lartë të Arteve dhe më pas Akademia e Arteve, më falni po nxitoj, sot Universiteti i Arteve. Në 1962 themelohet Konservatori Shtetëror i Tiranës. Në 2011 themelohet Teatri Kombëtar i Komedisë, sot Teatri Kombëtar Eksperimental. Pra, unë po mbroj këtë. Historinë. Pra, askush, qoftë në Këshillin Bashkiak, qoftë në zyrën e kryetarit të Bashkisë Tiranë, qoftë në zyrën e kryeministrit, nuk ka të drejtë që me një të rënë të lapsit të fshijë gjithë këtë. Pra, sikur vetëm për këto gjëra që ka ndodhur në atë sallë të vogël, me 400 vende, Këshilli Bashkiak i Tiranës, kryetari i Bashkisë, kryeministri i Shqipërisë duhet ishin venduar 40 herë përpara se të merrnin vendime të tilla shumë të rëndësishme për sa i përket pamjes së qytetit, për sa i përket artit shqiptar dhe për sa i përket infrastrukturës të asaj zone aty. Unë jam në mbrojtje të kësaj. Dhe aq më tepër jam në mbrojtje të një grupi shumë të madh aktorësh që përbën 70 aktorëve shqiptarë që sot janë pa punë, pikërisht sepse nuk kanë qenë asnjëherë pjesë e rrethit partisë. Sot në Teatrin Kombëtar duhet të jesh pjesë e rrethit partisë. Është e pafalshme që sot në vitin 2019 duhet të jesh aktor i partisë që të luash në teatrin shqiptar. Ky raport i ri i artit me politikën, por Shqipërinë, se ne kemi parë edhe në Hollywood figura të njohura aktorësh të cilët pozicionohen për shkak të bindjeve të tyre. Është mbështetje politike zona. Është mbështetje politike. Po ky raport është kushtëzuar nga pushteti apo do të vjen që ka edhe një intimidim, le të themi, tek artisti i cili me punën dhe jeton, ë? Shiko, do më vinte turp dhe do t'i kritikoja shumë qofse do mendoja që ka artistë që intimidohen. Artisti nuk duhet intimidohet. Pra artistët shqiptar kanë bërë humor dhe kanë bërë filma dhe kanë guxuar dhe gonë e diktaturës, megjithëse janë penalizuar me internime. Nuk mund të ketë këtë formë intimidimi. Unë mendoj që është një qasje pëlqimi e servilizmit dhe mendoj që është shumë e rëndë, shumë e gabuar dhe shumë tradhtare ndaj kolegëve tyre, të cilët punojnë në kushte shumë vështira dhe sot janë pa punë nëpër Tiranë. Mos më shikoni mua sepse unë jam një djalë që punoj në televizion dhe jam pak i llastuar nga fati, sepse kam një punë televizion klan. Por ka aktorë shqiptar të cilët sot janë pa sallë. Dhe sot në qendër të Tiranës degjet një sallë me 500 vende e cila është mbyllur pas një shkak prej 6 muajsh. Pas një motiv. Gent, do të qëndrojmë tu. Kozeta Kurti, kryeredaktorja, në shënimin e saj, në atë syrin e Temporës, kujtonte përkimin e 80 vjetorëve. 80 vjetori i vënies së Gurit të parë në godinën e Teatrit Kombëtar dhe 80 vjetori i Çelentanos. U përmbyt media dhe rrjetet sociale duke përkujtuar 80 vjetorin e një Çelentanoje që pa frikë mund ta barazosh me një institucion, por shumë pak u fol për Teatrin Kombëtar. Ne kemi qenë aty. Gazetaria Albaxhani ishte dhe sjell pak atmosferën e një 80 vjetori që e gjen jo si Çelentanon në mes të skenës me publikun e tij, duke brohoritur dhe thyer rekorde audience, po kështu. Çfarë ndjeve ti ishe atje? Në fakt, pamjet janë siguruar nga Albaxhani, teksti është i kryeredaktores time Kozeta Kurti, që vetëm pas pak do ta dëgjojmë në një tjetër përsiatje të saj. Po çfarë ndjeve? Shiko, ne kemi 11 muaj, ose të paktën kolegët e mi kanë 11 muaj që janë në të obor. Pra, sigurisht është ky akumulimi emocional, se nuk dua të ngjaj si një person ekstra nostalgjik. Pra, duhet të jemi edhe pak racional në atë që themi. Teatri Kombëtar rënkon. Ajo sallë rënkon. Por rënkon si një pacient i cili nuk ka parë mjek me sy prej 10 vitesh. Por, po të kishte parë mjek me sy, unë jam shumë i bindur që ajo sallë do ishte shumë më mirë nga që është sot. Dhe unë vazhdoj dhe e them çdo intervistë, simbolika e Teatrit Kombëtar është pisha përpara Teatrit Kombëtar, e cila është tharë qëllimisht. Është një pishë madhështore e cila është tharë qëllimisht. Dhe qëllimisht ashtu është tharë dhe Teatri Kombëtar. Unë vërtet nuk kam qenë asnjëherë pjesë organikës Teatrit Kombëtar, por Teatri Kombëtar, shiko, nuk e imagjinoj dot karrierën time pa Teatrin Kombëtar si institucion. Pra çdo aktor shqiptar duhet të ketë pikë synim Teatrin Kombëtar. Ku do qoftë ai dhe si do qoftë ai. Kjo harres në këtë 80 vjetor, se unë kam parasysh ato damat me livando të artit shqiptar që kanë lënë gjurmët e tyre, kam parasysh zërat e fuqishëm të aktorëve. Domethënë, kjo harres, dakord ndërtesa, dakord diskutimin për një ligj special, nuk dua të hyj tani në këtë moment. Kjo harres
Po është e qëllimt sona, është ajo pisha pra që të thash, që është për para hyrjes. Është harresi qëllimt. Kështu ndodhi me estradën shqiptare, kështu ndodhi me cirkun, kështu ndodhi me operan, kështu ndodhi me pallatin e pionerëve, termi gabuar që kanë nxjerrë artistat më të mirë të plejadës tonë. Ku vajten këto ndërtesa? Ku vajten këto institucione? I ra brezet tuaj për hisë tani të mbrojë këtë gjë. Pra, kush është hera për hisë dhe jam i lumtur që unë po e luftoj këtë betejë. Nuk e dia do ta fitoj, por unë jam shumë i lumtur që po e luftoj këtë betejë. Ka protest, vijon proteste? Sigurisht që ka. Ka artista të cilët janë aty çdo natë dhe unë dua t'i falenderoj nga zemra sepse punat e televizionit nuk më lejon që të jem çdo natë, por shkoj vazhdimisht, shkoj shumë shpesh. Dhe jam i lumtur që jam në fazën që po përjetoj këtë protestë, dhe jam i lumtur që në fazën që po përjetoj protestën e studentëve dhe protestën e minatorëve dhe gjithë, sepse protesta këtyre djemve dhe vajzave mu më bëjnë që të çpaketoj valixhet. Pra kur ka protesta tilla, unë hap edhe një herë valixhet dhe i heq gjërat nga valixhet, sepse unë kur s'ka protesta tilla, unë dua t'i ikë nga ky vend, siç duan të bëjnë 80% e këtij populli. Sepse mendoj që gjërat në Shqipëria nuk e meriton të shkojnë kaq mbrapsht. Gjen, përfitojmë nga rasti që të kam këtu. Ti je së bashku me Sajmirin tek Stopik edhe pjesën jo vetëm të investigimit të gazetarisë, por natyrisht është edhe pjesa e humorit e pandashme të Genti. Më kujtua teksa kishte bërë dhe Kozeta insertin e saj në fund, John Lennon ka një shprehje. Zakonisht të establishmenti pret që ta bëj sa më të dhunshëm protestuesin, sepse ka më të lehtë për ta kontrolluar. Dhe mënyra më e mirë për ta përballuar, thotë, establishmentin është humori. Po përdoret humori se duhet në Shqipëri. Unë shikoj në programet televizive ndërkombëtare, janë mbushur me aktorë humori, Di Martedie, Florisit me Gjenenjokin, të kujtojmë Santoron, sa herë ka përdorur një nga imitueset më të mira italiane kështu me radhë, po në Shqipëri, humori, po përdoret si duhet në këtë raport me politikën? Po përdoret si duhet, ka raste që keq përdoret, por është shumë rëndësishme, Sona, që një popull kur fillon dhe bën humor në kuptimin e mirë të fjalës me problemet që ka, atëherë ka dalë mbi problemet. Po bën populli humor, po ju bën konkurrencë tani. Pra, do të thonë, unë kam qeshur me memet dhe me posterat edhe me pankartat e studentëve dhe i kam shijuar kaq shumë dhe kam thonë si mund të jenë mbetësa këto njerëz. Dhe unë si mund të jenë mbetësa këto njerëz që kanë një fantazi kaq të madhe. Qesh pa fund me memet e Gent Sekos, qesh pa fund me memet e Kozetës, me batuta e Kozetës, dhe njerëzve të cilët, shiko, ekziston një rreth ku janë disa njerëz që e duan këtë vend, pra duan Shqipërinë mbi partinë. E ka thënë një miku joni përbashkët, pra Shqipërinë ose partinë, nuk mund t'i mbash të dyja. Unë kam zgjedh Shqipërinë, ka njerëz që kanë zgjedh partinë. Unë do zgjedh Shqipërinë se tjetër, sepse këtu kam vendosur ta kaloj jetën time dhe të rris fëmijët e mi. Por, më fal Sona, që të ndërpres, unë nuk mund të pranoj që kryeministri i një vendi, kushdo qoftë ai, të definoj pamjen e një qyteti apo të një shteti. Nuk mund ta pranoj që gustet e tij personale të detyrohen të shijojnë fëmijët e mi pas 40 vjetësh. Dhe po të marr shembullin e teatrit Korçës, i cili për mendimin tim është shkatruar. Kulla në qendër të Korçës është një pamje e shëmtuar e një nga qyteteve me vija më të lakuara që ka ky vend. Atëherë pse ndodh kjo? Kjo ndodh për shkak të arrogancës. Sepse nuk pyetet njeri, se nuk pyeten 2-3 inxhinierë dhe profesionistë, dhe teatri i Korçës, i qytetit me vija më të lakuara, me pazarin e Korçës, me ato shtëpitë, me ato serenat, me ashtu, bëhet një blok betoni me një fasadë tipike fashiste. Fasada e teatrit të Korçës është një fasadë tipike fashiste. Pse? Për shkak të arrogancës. Dhe unë s'mund ta pranoj këtë gjë. Do të vijosh të protestosh Gent? Deri sa të kem frymë dhe shpirt. Ke ndier presion? Presion ka, nuk duhet ta mohoj. Studentët nuk e din çfarë ndodh në inboxin tim dhe në jetën time, domethënë ka sharje, thyerje nga familja, nga fëmijët, nga vëmja. Shiko, unë mendoj që një shtet nuk e kalb as ministri as kryeministri. Ministri është një hien që kap një copë dhe ikën ose kryeministri. Shtetin e kalbin një mori krimbash dhe vëmjesh, të cilat janë ato që e gryen ngadalë dhe ne nuk e vëmë re. Njerëz të cilët e han nga brenda gjithë këtë trung të madh. Dhe ti kupton që kjo bëhet si ajo tavolina që e ka gryer mola dhe kur e shkon del vetëm pluhur. Pra, domthonë një nivel i tillë sulmi mediatik, unë nuk kisha parë ndonjëherë. Unë kam bërë protesta edhe kundër PD-s. Sepse çfarë ndodh, është pa falshme që në vitin 2019 fakti që unë kritikoj qeverinë thonë ose ti aktori i PD-s. Po kujt i plasi për PD-n në fundit? PD-ja është në opozit. Dhe fajtori jemi ne që mendojmë që opozitën tonë duhet ta bëj PD-ja. Jo, nuk do ta bëj PD-ja, duhet ta bëj populli. PD-ja do bëj opozitën për të marrë pushtetin e vet, nesër. Sigurisht. Populli do të bëj opozitën e vet. Dhe ne jemi bërë kaq dembel sa vendosim që e di çfarë, këtë opozitën tonë le ta bëj PD-ja se, po nuk po e bën mirë, po inshallah do Zoti një ditë e bën mirë, që për mua nuk ka sens. Kështu që ti në kohët që jetojmë, në këto kohë proteste,
pavarësisht marazit të lexueshëm që ke, po edhe një rezistencë të fortë për të mos ikur, sepse dhe ajo është një formë proteste e heshtur, ti ke vendosur të qëndrosh, të rezistosh, edhe e sheh me optimizëm këtë moment gjizje të protestës, le të themi. Jo vetëm të teatrit, të astirit, të studentëve, naftëtarëve nesër. Dashtë zoti po, dhe dashtë zoti mos kemi një lloj ikje të qeverisë, janë këto ikje sikur ikin gjermanë që ikin me djegur. Unë mendoj që duhet i vënë gishtin kokës dhe duhet kuptojnë që e gjitha kjo nuk vjen nga jashtë. Pra, e gjitha kjo po vjen nga populli. Pra, po vjen nga banorët e astirit, nga studentët, pra, ndodh diçka. Dhe mua të paktën s'po gënjen dot, sepse unë jam një djalë që kam jetu 4 vjet në qytet studenti, unë e di si janë kushtet në qytet studenti. I di shumë mirë, kam jetu 4 vjet, godina 23, dhoma 502. E di shumë mirë, si janë dushet e qytetit, si janë mencat e qytet studenti. Dhe mua të paktën, si person mediatik, nuk më gënjen dot. Unë e di realitetin. E di realitetin e sistemit, sepse në emisionin tim bashkë me kolegun tim, Sajmir Kota, ne kemi nxjerrë me qindra raste ku sistemi arsimor ka dështuar. Ai portali mësuesve ka dështuar, ku ka nepotizëm deri në çmenduri. Drejtorë të zyrave arsimore bëjnë nepotizëm, marrin në punë deri dhe brezin e 40 vjet kushunimeve, kupton? Pra, këtu diçka po shkon keq. Atëherë ka dy rrugë. Ose ti i bën ballë dhe ngul këmbë si gomarin balt dhe pret pastaj pasojat, ose bëhesh i zgjuar dhe ulesh dhe fillon dhe kupton ku po çalon. Dhe nuk ta lejoj ty që në vitin e 6 të qeverisjes tënde ti të dalësh se nuk ka më burr nëne që të fusin në punë vëllezër dhe kunatër dhe baxhanakër. Më fal, nuk i kam futur në punë deri tani, as Rexhepi, mi ke fut ti. Janë drejtorët e tu, janë njerëzit e tu, nuk e kam bërë unë. Gent, ky është kryeministri i votuar që ka marrë votat dhe që do të ushtrojë mandatin e tij, dhe në një demokraci vota, le të themi, është mënyra e ndërtimit të pushtetit. Me që jam këtu, pash dritat që bie në këtë moment dhe do ndjek logjikën e gjërave, pavarësisht se nuk e kisha përcaktuar. Edhe thash që Genti ti ke vendosur të rish, dikush ka vendosur tik. Unë do të them një batut, më shkruante sot Gent Sejko, i cili donte të ishte pjesëmarrës me anë të Skype-it, por ne nuk patëm kohë sepse ishim me studentët i dash hapësirën. Dhe i them që do ta nis sot programin me këmbën e dëmtuar, do më tha Sonila pa merak tha, do të çojun tek një fizioterapist i shkëlqyer, më lër ti shkruaj për 1 minutë. Dhe më ka kthyer këtë përgjigje që unë e kam këtu. Do ta lexoj. Gent Sejko ja ku je. Rrofshi thash, po pres të nisësh numrin, falë reformave të suksesshme të qeverisë, miku im fizioterapist e ka brektisur Shqipërinë dhe ka ardhur këtu afër meje në Londër. Më vjen shumë keq. Është çmenduri ajo që po ndodh me këtë vend. Disa ikin, disa qëndrojnë. Dilema të ikësh atë mos rish. Monologu i Temporës. Kohët që po jetojmë të trishta fort, me dilema plot. Të iki, se ky vend më rrim ngusht, është i mbushur plot e mediokër që ka në dorë fatin tim, të ardhmen time. Apo të qëndroj, ta sakrifikoj veten sot për një të nesër me tjetër. Të iki nga vendi i diplomave të qokave, apo të qëndroj se shkova në shkollë për të marrë dije dhe jo diplomë. Të iki nga vendi që s'ka meritokraci, apo të qëndroj se ndoshta nesër nuk kam ku t'ja tregoj këto që di. Të iki nga vendi i mjekëve që të shojnë nga xhepat dhe jo nga plagët, apo të qëndroj për ato pak frymëzues që më bëjnë të besoj se ky vend një ditë do të bëhet. Të iki për sistemin e rrënuar arsimor, apo të qëndroj për ato pak mësues që ngrosit elektrik i marrin nga shtëpia e tyre. Të iki për të shmangur vanitetin e qyteteve plot drita, apo të qëndroj për t'i dhënë dritë zgabrave të errta rurale. Të iki për t'i shpëtuar dhunës së partnerit, apo të qëndroj për të mësuar nesër vajzën të mos e kthej faqen tjetër, nëse e godasin nga njëra. Të iki për një apartament më të ngrohtë, apo të qëndroj për dashurinë dhe për kujdesin e nënës sime, e cila e vendos në shtratin tim, çdo natë, 2 shishe me ujë të nxehtë. Të iki unë? Pse t'iki unë? Nuk ka beteja të mëndafshta, ka vetëm
njerëz që guxojnë dhe njerëz që nuk munden. Ka vetëm njerëz egoist edhe njerëz altruist. Dash Zoti sonte fle dhe shpëtoj nga dilemat cila jam. Ti ik put qafën, ti shko, unë do qëndroj këtu, pa dilemën se cili është ky vend që po jetoj dhe as më të tjetrën, cili është vendi që unë dua të jetoj nesër. Faleminderit që pranove punosh me mua. Faleminderit. Sona. Në 2018 kanë ikë 370 mjek të specializuar. 370. Dhe sot që flasim, materniteti i Burrelit nuk ka një qese gjak, jo mjek, një qese gjak. Pra jemi në këtë pikë. Dhe çfarë ndodh? Unë e kuptoj që është shumë kollaj të bësh reklama me drone dhe të sepse unë edhe Sajmiri jetojmë në një realitet që shumë nga ju nuk e shikoni vetëm 20-30 minuta në darkë, por ne jemi, dhe më thonë vinë, pothuajse 300 denoncime në javë, më thonë çudira, unë shoh çudira, shoh. Dhe nuk arrit ta kuptoj, o je shurdh, o je i verbër. Jo, këtë nuk e them dot, sepse nuk jam mjek për ta përcaktuar, por definitivisht dikush të flet shtrëmbër në vesh. Pra dikush po të nxjerr palar, pra po të nxjerr ëngjëll, dhe po them që dikush po të drejton keq. Dhe është shumë kollaj të bësh patriotin dhe sidomos nacionalistin, sepse unë mendoj që nacionalizmi është streja e fundit e njerëzve të cilët nuk bën dot asgjë politik. Nacionalizmi dhe bamirësia, ky është mendimi im personal, e mbulojnë gjithën me bamirësi dhe nacionalizëm, por ma beso Sona, po të dalësh në vija erore 2 kilometra nga unaza Tiranës. Shqiptarët shohin një realitet që nuk i përket as Afrikës. Unë për vitri pata mundësi në klasën e djalit tim të çoja jashtë medjave ndihma në Kamës dhe fëmijët pan mundësi të shikoni një realitet që është. Pra, për çfarë më duhen mua këto fanfare dhe këto takime me LED wall, me drone dhe me 60 kamera, kur realiteti është komplet tjetër. Pse po i verbon kështu shqiptarët? Pse po e verbon këtë popull duke i bën me kuptu që kjo që i transmeton Genti, Sajmiri, Sonila dhe Kozeta gjitha, është falso, kjo është kazan. Kurse kjo që i them unë është e vërteta. Jo, nuk është ajo e vërteta. Është sugjeruar madje të fiken për një javë televizorët, do fiken madje, po më thonë që po aprovohet një ligj i tmerrshëm që nëse ka 4 ankesa ndaj emisionit të Sonila Meços, emisioni Sonila Meços mbyllet. Kë do të gënjesh? Tash ti ka ngel gënjesh vetëm veten tënde. Pra në momentin që ti fillon gënjen veten tënde, atëherë gjithçka ka marrë fund. Dhe unë i them gjithë shqiptarëve, edhe ata që janë të majtë, edhe djathtë, të verbër, luli, të zgjohen, të hapin syt. 370 mjek profesionist. Po ikin student pa fund, po ikin rini pa fund, po ikin në krahasim me popullin grek 100 fish, 1000 fish më shumë. Sepse populli grek e ka bërë një herë, e ka bërë 2 herë, e ka bërë 3 herë, dhe mendon që Greqia mund të bëhet pra. Këtu ne nuk po gjejmë dot momentin që themi ky vend do bëhet. Gent, Galup... Më falni se u bëra shumë... Jo, kjo është një zhakyz, unë të lash është një monolog, mbi monologun e Kozetës, po sipas sondazhet fundit Galup, Shqipëria e ka 4 herë më të lartë se mesatarja botërore dëshirën për të fikur. Unë jam shumë dakord kur shpeshherë dëgjoj edhe pushtetin të deklaroj që në gjithë botën lëvizin dhe drejta për të lëvizur e kemi fituar dhe Zot mos na kthe më mbrapsht. Por ka diçka. Edhe në vende si Kroacia që përmendet kaq shpesh, merren masa, po të hysh, unë kam hyrë, kam kërkuar, nuk pata kohë sot ti përfshija të gjitha, por merren masa, ka nisma për t'i mbajtur njerëzit. Unë nuk e di çfarë ndodh me nismat për të mbajtur njerëzit në Shqipëri. Por tu ka nisma të papara për mos t'i lënë njerëzit të ikin në mënyrë të dhunshme. Unë dërgova maman time në Suedi tek vllai, sepse vllai im pati një ngjarje të jashtëzakonshme me baba,
Dhe nuk e ke iden çfarë sikleti kam pas për të kaluar maman, se faleminderit, sepse kisha frikë do ta kthejnë. Se mendova që mos do mendojnë që mama ime po bëhet emigrante dhe po ikën. Oj, kisha dhënë një leje, një ftesë nga vllai, adres hoteli, bilet kthimi, e kupton, e kisha përgatitur një vorë se thoya do ma kthejnë. Dhe faktikisht po kthehen me mira djem dhe vajza, me drejt, pa drejt, nëpër dogana, kur ne faktikisht e kemi me ligj lëvizjen e lirë. Gent, ka ngaluar 3 vjetë që kur ne jemi parë bashkë në një studio televizive. Nuk është se ka ndryshuar shumë. Ti je po ai eleganti, 25 kile. Simpatik, charmant si gjithmonë. Charmant si gjithmonë, bjond me sy bëjqelli. Ti gjithmonë e vajza e shkurtër, që së zgjatet. E shkurtër edhe unë bjond me sy jeshil. Edhe më duket sikur asgjë nuk ka ndryshuar. Asgjë nuk ka lëvizur, ja ku jemi. Kryeministri jo, qeveria jo. Qeveria ndryshoi fal studentëve gjysma, më shumë se gjysma iku, po dhe kur thua duhet të qëndrojmë, kam përshtypjen që e gjithë kjo lidhet me një arsye të thjeshtë. Vitet tona tashmë nuk maten dhe koha që kalon me tregues të tjerë, por dhe dëshira për të ndenjur, besoj unë, mund të lidhet shije pak të pamje. Ashtu. Kjo është një foto e para sa viteve? Aty është Danieli 1 vjeç, do në para 9 viteve. Ti e po ai. Ndërkohë që Danieli sot është bërë këtë djali këtu. Danieli është rritur. Ma tërgoni pak Danielin? Danieli është. Dhe madje në kohën, kur unë me Gentin i thoshim mirupafshim njëri tjetrit, sepse një media mbyllej dhe nuk e dinim si do të shkonin udhët tona. Me që posho nuk do jetë e fundit, si shduket bafët. Shpresojmë që jo, Gent. Dhe 3 vite kaluan, si pa unë djerë, për në fakt në 3 vite ka ndodhur kjo gjë. Ajo doçke vogël në 2015-ën. Është zjarri i shtëpisë. Zjarri i shtëpisë, dhe Genti, do shta në fund të ditës edhe për një mbyllje pozitive. Për ta ja vlen e gjithë sakrifica. Për ta ja vlen gjithçka dhe për çdo shqiptar ja vlen gjithçka. Ma besoni se nuk dua të ngjaj kështu si e bëj emisionin Stop me dashurinë më të madhe bashkë me kolegun tim dhe me devocionin më të madh. Dhe kam bërë një betim brenda vetes time. Ma beso Sona, Kozeta e di shumë mirë se jemi takuar më shpesh të mund. Adresa im Instagramit, Facebooku im, faqja ime fanca dhe 2 numrat e mi telefonit janë non-stop në përgjigje njerëzit. Dhe bëj me dëshirë, madje njerëz vonë si ka mundësi që ti përgjigjesh gjithë. Kam vendosur ta bëj. Sa të kem mundësi, atë tullën time të vogël do ta vendosim këtë vend. Dhe i ftoj të gjithë shqiptarët, të ikur, të pa ikur, Gent Sekon nga diaspora, miqtë e tij, gjithë, të vinë dhe të vënë tullën e tyre, të vogël, të madhe, të mesme, gjigande, minuskolo, nuk ka rëndësi. Por të fillojmë të krijojmë këtë frymën që ky vend duhet të bëhet për këta, sepse ç'a ndodh Sona? Sot jam pothuajse 42 vjeç. U rrita, u poqa, ngele gjithmonë. Por them që ka shpresë. Ka shpresë dhe kështu do doja unë. Kur shoh djem dhe vajza të tillë, them që ka shpresë. Gent, ndërkohë ka shpresë dhe për një arsye tjetër, sepse ne folëm për teatrin atë pesimizëm, pavarësisht vështirësive që ka, me drejtorin e tij ndodhi një situatë me Kiçë London që e përshëndes, e cila ende më mbetet e paqartë, por që ndoshta duhet i dedikoj një hapësirë të mirë tek Tempora. Por të teatri eksperimental Kiçë London vjen si regjisor, atje nisni fluturimin dhe do të gjeni aeroportin ku një avion Boeing, së bashku me Gent Zenelajn, është dhe Rudina Dëmbaca e Ora News dhe një seri... Alesia Gjemalaj, më falë, emra të shi, Adriana Tolka dhe Linda Jarani. Faleminderit. Të gjithë ju presin çfarë datash? Duke filluar nesër, pasnjë të mërkur, të njëjtet premte shtunë diel dhe javën 10 mërkur të herë. Ende ka ishu që... 76 shfaqje. 76, është rekord kjo Kozeta? Më shumë se 20.000 spektatorë. Më shumë se 20.000. Duam ta çojmë rekord, duam ta çojmë më shumë se 100 shfaqje. Sepse në këtë vend, siç e tha Genti, ka dhe arsye për të ndenjur dhe jam dakord me Kozetën. Genti, unë në fakt do ta mbyllja me ty, por do të kërkoj edhe mirë kuptimin tënd për një arsye të thjeshtë. Ky program u konturua nga studentët, unë dua ta mbyll me ata. Edhe të lësh një në fundit. Ju lutem, të parin dua Francin, sepse Franci sot ka bërë një deklaratë. Atëherë, duke marrë shkas nga disa incidente që ndodhën ditën e sotme në Fakultetin e Shkencave Sociale, ku disa individ, sepse nuk mund të quaj student, u munduan të dhunonin derën e një pedagogu,
dhe ta intimidonin dhe ofendonin ata në kohën ambientet e fakultetit. Unë shpreha mendimin tim në një status që kjo gjë nuk është e lishme, sepse studentët janë aty për të protestuar, janë bashkë me pedagogët. Ne kemi pas një ndihmesë së madhe që ditën e parë nga ata, prandaj disa individ po përpiqen që ta kalojnë vëmendjen nga thelbi i protestës tek një përplasje juaja me pedagogët. Për ta kaluar në një përplasje kundër pedagogëve dhe kundër dekanëve. Kur ndërkohë ata kanë qenë bashkëpunëtor, me ne janë bashkëpunëtor në auditor, në orët e mësimit, në aktivitetet humane që kemi zhvilluar së bashku me ta, duke qenë se ne jemi dhe Fakulteti i Shkencave Sociale, jemi më pranë njerëzve human, më pranë socializimit njerëzve. Prandaj u bë thirrje të gjithë këtyre individëve të distancohen nga protesta jonë paqësore, legjitime, që mos bëjnë akte të tilla dhe të largohen. Faleminderit Franc. Vajza që ma kërkon vazhdimisht, të lutem më para. Të lutem shkurt, se jemi në fund. Po, patjetër shkurt. Në fakt dua të them dy gjëra se janë thënë të tëra. Besoj jetojmë në një kohë të mrekullueshme të historisë së Shqipërisë. E ndjejta them këtë për shkak të atyre 20.000 apo 30.000 studentëve që janë mbledhur aty dhe energjia që është përcjellë gjatë atë gjithë atyre kohë nuk mund të përshkruhet me asgjë nga çfarë thuhet në këto studio. Asnjë emocion që është aty nuk mund të përcjellet nga ato imazhe. Këtu po jo nga ato media dhe ato çka mundohet çdo gjë tjetër ta uli mrekullinë e këtij momenti. Ne realisht kemi në përgjegjësi tani më historinë e Shqipërisë. Kemi historinë dhe përgjegjësinë për të gjithë brezat. Ne nuk po e bëjmë këtë vetëm për vete. Njëkohësisht siç edhe zoti Gendi po thot, ata po mbrojnë dignitetin e artistëve. U bëre zoti Gendi. Do zoti skaloj xhaxhi Gendi. Dakor, ne po mundohemi të mbrojmë tani më dignitetin dhe të ardhmen e të gjithë shqiptarëve. Të lutem mikrofonin nga një fjali vajza se do ta mbyll me ty do ta mbyll. Doja të flisja pak për dilemën, të qëndrojmë këtu apo të largohemi. Si thua? Mund ta them që deri dje ose më saktë deri para datës 5 dhjetor, shumica mund të donin të largoheshin. Unë kam qenë një nga ato që e mendoja si rrugëzidhje të shkoja jashtë. Por realisht ditën e 5 dhjetorit kam dëgjuar se kam qenë çdo ditë në protestë dhe dëgjoj të gjithë të rinjt që është kthyer shpresë. Ata kanë kthyer shpresën tek të gjithë shqiptarët. Ndoshta deri në datën 5 dhjetor mund të përdore shpreha që shpresa vdiq, por jo, që në datën 5 dhjetor gjithë rinjari lindi shpresën. Pra në këtë krizë besimi dhe kur mendonim që shpresa vdes e fundit, mund të shpëtoj. Vajza, të lutem një fjali dhe në fund tek djali. Çfarë dua të them? Për gjithë studentët të cilët mendojnë se mua nga e para më ka kapur politika e kanë gabim. Ne këtu, kush po flet këtu jemi gjithë të pastër dhe po luftojmë atje më shumë se sa mundemi. Jo për studentët të informojnë sepse mos bjerë në les, mos bjerë në provokime dashur. Jo në provokime, po duat me që ky emision shikojnë nga studentët shqiptarë. Mos u merr me këto provokime sepse ky është qëllimi atyre. Jo jemi politike, mos të plas fare as ty as shokëve tuaj. Jo, mua nuk më intereson fare, por duhet të informoj studentët shqiptarë. Çdo e drejtë që ju kërkoni është shumë e saktë. Dhe keni drejtën legjitime për të kërkuar dhe protestoni se tjetë jeta dhe mos e vrisni mendjen për mushkonjat dhe larvat që u vinë rreth rrotull se ka pafund ky vend. Këto që janë të politizuar, partizuar, në mund të quaj kështu. Ecni përpara. Sepse prandaj jeni të fryrë se mendojnë që unë jam me PD-n, por s'ka gjë, le të ketë edhe nga PD-ja, edhe nga PS-ja, edhe nga LSI-ja, le të ketë. E çfarë ndryshimi ka? Le të ketë dhe nga Partia Komuniste. Pse është ndaluar protestosh po ti je komunist? Gjithë jemi për kauzën tonë aty. Edhe diçka, gjithë studentët, të cilët mendojnë se shokët e tyre kanë ikur në mësim, nuk është e vërtet. Edi Rama ka thënë qoftë edhe me një student pedagogët do të fillojë mësim, kështu që mos e u desinformoni, mos bijeni pre e keq informimeve se këtë qëllim ka Edi Rama. Të na keq informojë, na sjellë atje mësim, se ndryshe kështu e shohi. Sa i para tha, do ta protestën para 7 janarit. Kjo është mënyra e vetme që ne t'i tregojmë atij, ne nuk kapemi, por ne të kapim ty dhe të zbresim nga atje ku je. Dhe djali në fund, ti quhesh, më thuaj edhe një herë emrin tuaj? Jam Vilson Kulamani, jam një ndër 2 të shoqëruar dje nga policia. Po. Ishte hera parë për mua që shoqërohem në një komisariat dhe realisht jam i lumtur që jam shoqëruar të paktën për arsyeën e protestimit.
është shkruar historia jetës time, por kjo ndodhi do shkruhet edhe në historinë e kombit, dhe pasi të mbaroj protesta dhe ne të dalim të fituar. Jam shoqëruar sepse bashkë me shokun tim kemi gozhduar derën e Universitetit Politeknik të Tiranës, korpusit qendror, duke qenë se në një mbledhje një natë më parë është vendosur që do të ketë 100% bojkot, dhe gjithçka ishte simbolike. Do të thonë ne do mbyllim derën e universitetit. Ne nuk ndaluam asnjë student. Akti ishte simbolik, nuk është se ju... Jo, pas ju bë aktin e kemi hequr përsëri, kemi hequr drasat dhe gozhdat, po ne. Ishte si një gjetje si paka shumë... Që kanë ngel vrimat e gozhda. Paketa, Kozeta, të lutem, me qënë se jemi në fund sill pak, ose një nga djemë të më ndihmoj. Hajde dhe ti Kozeta këtu. Hajde, se kam dëshirë në përmjet e të falenderoj edhe gjithë kolegët, stafin e Ora News, të falenderoj Departamentin e Informacionit. Kjo ishte shumë Dialogu me Kryeministrin dëmton rënd veten njerëzit dhe rreth teje, dhe ky arsim dëmton rënd shëndetin. Pra që një gjetje si kjo, më the? Që një gjetje si çdo gjetje që kemi vazhduar ne pas datës 21 dhjetor deri në datën 7 janar, ku ne kemi protestuar çdo ditë. Kjo, do të thënë, shoqërimi im në polici, do të thënë, u pa dhe sot që jo që më ndaloj apo më intimidoj, por thjesht më motivoj që të bëj më shumë. Dhe unë nesër nuk do të jem në shesh për të protestuar, por do të dalë në teren. Do dalësh në teren? Po, patjetër. Dakord. Dhe sot ka ndodhur një rast i paprecedent kur dera e Universitetit Politeknik Tiranës është mbyllur. Unë jam vetë student i Universitetit Politeknik dhe me ligj është çdo student ose grup studentësh, dera qëndron 24 orë e hapur, nëse shoqërohen me anë të një pedagogu, dhe ne kemi pasur dhe pedagogu në Universitetin Politeknik të Tiranës me vete, për të organizuar një mbledhje se çfarë do të bëhet nesër, sepse ne nuk vendosim se çfarë do të bëjmë nesër apo pas një jave, prandaj protestat tona janë pa afat. Tashmë vendosen në CV-n tënde edhe një shoqërim nga policia, ke vendosur në CV-n tënde që ke marrë pjesë në një protestë. Kështu që kam përshtypjen se me çfarë mund t'i krenohesh edhe fëmijëve nesër. Unë isha, në 2019 unë isha. Dhe nesër unë do t'jem në derën e çdo dekani dhe pedagogu, rektori, të cilët do t'jetë të detyruar të vendosin ose janë me ne ose kundra nesh. Është artikuluar për herë të parë sot kjo gjë, o me ne o kundër nesh, po është ekskluzive për ju. Do të jetë një kërkesë studentëve ndaj rektorëve dhe dekanëve. Rektorë dhe dekan, pasi makinacionet e ndryshme të propagandës po intimidojnë studentët me anë të presioneve të ndryshme që do të humbisni vitin apo që do të ngelni në përprovime sepse nuk keni shlyer kolegiumet apo laboratorët. Të shohim çdo të sjell mëngjesi nesër. Do ta mbyllim sepse jemi në limit. Zatim ta mbyllim se erdhëm nesër. Erdhëm nesër. Vërtet e fillove me këmbën e vrarë, por ta garantoj që e ke filluar me këmbën e mbarë. Shpresoj të jetë kështu. Unë falenderoj Gentian Zenilën. Super kënaqësi. Kënaqësi edhe për mua ishe uroj të meci mbarë. Si është kur hyn ti për herë të parë në... Përgjithsisht jam njeri pozitiv. Unë kam hyrë me këmbën e djathtë, ti ke hyrë me këmbën e vrarë. Një varg kundrash e ka varur edhe regjisorja. Kozetën e kam këtu për të falenderuar djemët që janë këtu në studio që kanë punuar me mua sot, të falenderoj regjizorin Angel Gurakushi, të falenderoj të gjithë ata që janë në regji, natyrisht të falenderoj presidentin e Ora News që më bëri të mundur jo mua, por të gjithë shqiptarëve një shtëpi ku mund të tregojmë dhe dëshmojmë kohët që jetojmë. Falenderoj shumë Gjoj Jakan që ka ndenjur me orë pa orë sepse këmba ime nuk më mundsoi. Në fakt do kem rastin për gjatë gjithë këtyre muajve të falenderoj njerëz, në fakt thjesht bëjmë punën e tyre, siç thot Kozeta, por në fakt e bëjnë me shumë dashuri. Siç thoshte Dickens njërin kohë, it was the best of times, it was the worst of time. Kohët që jetojmë, më të mirat, më të këqijat. Shihemi të martën e ardhshme në Tempora, në Ora News.